Nderuar teleshikues, mirëmbrëma, përshëndetje të gjithëve. Unë jam Krishnik Osmani, u flas nga Pul 7 këtu në 90 televizion. Jemi sonte në takimin e radhës, jemi me pak minuta vonesë për hir të vërtetës, për arsye të një angazhimi që kam patur unë, por edhe i ftuari im kemi qenë në të njëjtin angazhim dhe për arsye të trafikut sigurisht nuk mundëm të ishim në transmetim si gjithmonë në orën 20. Sonte do të ndalemi bashkarisht bashkë me të ftuarin tim për të folur rreth zhvillimeve më të rëndësishme që kemi nga vendi. Kemi shumë zhvillime në vend, kemi shumë zhvillime nga rajoni dhe nga bota, zhvillime të cilat, siç e kemi thënë vazhdimisht, lidhen drejt për së drejti me jetën tona, me cilësitë e jetëve tona. Të gjithë ju që na ndiqni nëpërmjet valëve të televizionit të NTV televizion, pra mund na ndiqni në rrjetet sociale në fanpage-in e NTV televizion në Facebook, në Krishnik Osmani Facebook, në fanpage-in Krishnik Osmani, në puls7news.com dhe në gjithë kablorët e Shqipërisë. Ju në Kosovë mund na ndiqni nëpërmjet platformës Art Motion dhe nëpërmjet sigurisht nëpërmjet valve të Trink satelitorit për shqiptarët në gjithë botën. Ju përshëndesim gjithve, sot do të flasim për disa çështje shumë të rëndësishme që janë të lidhura me të ardhmen tonë, me ekzistencën tonë, jo vetëm në rrafshin politik, por edhe në rrafshin shëndetësor, sepse ka patur zhvillime edhe në këto momente që jemi duke folur bashkë, ka patur zhvillime të jashtëzakonshme që lidhen me disa vendimarrje të rëndësishme të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Po merren fate, po vendoset për fatet e njerëzimit, po vendosen për fatet e gjithëve ne. Askush nuk flet, askush nuk ngre zërin, ose që të jemi më korrekt, rall kush flet, rall kush e ngre zërin. Dhe për këtë arsye unë sot të ftuarin tim e kam një nga njerëzit i cili nuk ka përtuar asnjëherë të flas, nuk ka përtuar asnjëherë të ngre zërin, nuk ka përtuar asnjëherë të ushtroj misionin e tij si qytetar i devotshëm i kësaj republike, duke mobilizuar njerëzit me ato mundësi që ka secili prej nesh. Ai është personi që unë kam ftuar dhe me cilin do t'i trajtojmë të gjitha këto zhvillime, qoftë në Shqipëri, qoftë dhe në botë, por edhe këto zhvillimet ekzistenciale që lidhen me të ardhmen e planetit, globalizmi, konservatorizmi, e ardhmja e pandemisë, e temat të ngjashme të tilla të cilat ju nuk do t'i dëgjoni kudo. I ftuari im për sonte, ashtu siç ju a kam njoftuar edhe në rrjetet tona sociale, është regjizori i mirënjohur zoti Kastrio Çipi, është një personazh energjik i kudo ndodhur i cili ka vite që ushtron angazhimin e tij qytetar prej unë, për hirë të vërtetës, e kam njohur, ka spikatur tek mbrojtja që është bërë teatrit kombëtar, i ka qenë ndër iniciatorët dhe ndër njerëzit kryesorë flamurtar që kanë organizuar rezistencën qytetare dhe të artistëve, në fakt, për mbrojtjen e teatrit kombëtar, teatri kombëtar i cili u shëm, si që folëm para pak ditësh bashkë, folëm për simbolikën e 17 maj të zi, që ishte shëmbja e teatrit kombëtar dhe marrveshja Rama Basha. Për këtë arsye unë kam kënaqësinë të hy direkt në diskutim dhe kam dërin t'ju prezantoj me të ftuarin tim, me regjizorin Kastrio Çipi. Kastrio, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, shumë faleminderit për ftesën dhe hyrja është shumë premtuese sepse dëgjova ca fjalë që nuk i dëgjojnë asnjë studio televizive në Shqipëri. Fjalë si globalizëm, sovranizëm, gjëra të tilla. Shpresoj që biseda të jetë e këndshme dhe informuese për qytetarët. Mendon i dashur Kastriot se ka tabu apo si një regjizor që je, ju jeni regjizor dhe keni marruar Akademinë e Arteve këtu në Tiranë, Artet e Bukura, jeni me profesion regjizor dhe sapo më dhat një indicie në piknisje të në nisje në startin e emisionit ton që ju ndjeheni habitur pse po flasim me këto termë. Mendoni se ka një regji në Tiranë, në botë sot, e cila ka vendosur terminologji që janë linjat kuqe dhe nuk preken dhe të tjera preken, apo ne kemi filluar të kompleksohemi më shumë nga ç'duhet? Për hir të vërtetës, ne shqiptarët jemi të vonuar në këtë debat. Këtu nuk është thjesht faji i medjave, ky është
formimi jon, kjo është historia jon. Kjo është përvoja jon me politikën, nuk duhet harruar se ne vetëm 32 vjet më parë kemi qenë diktatura më e egër në Evropë. Ne kemi dalë në shesh, kemi kërkuar liri dhe demokraci dhe thirrja tjetër përveç liri dhe demokraci ka qenë duam Shqipërinë si gjithë Evropa, duam Shqipërinë si gjithë Amerika. Neve na u desh kohë, kur them neve mu desh mua që e konsideroj veten gjithsesi një njerëz të arsimuar me një farë moshe, me një farë përvoje, mua më janë dashur shumë vjet që të kuptoj që përveç të majtës dhe të djathtës, përveç Evropës dhe Amerikës, perëndimit, siç kemi mësuar ta quajmë, ekziston edhe një realitet tjetër, një realitet që në botë quhet realiteti shtetit të thellë, i atij që nuk duket, deep state, po që është prapa kulisave. U desh kohë që të kuptoj që sidomos pas vitit 90 nuk ka më luftë midis të majtës dhe të djathtës në Europë, po ka luftë midis globalistëve dhe sovranistëve. Kështu që nuk duhet jemi pesimist në kuptimin që vërtet janë pak shqiptarët që artikulojnë tema të tilla sot, po do të jenë gjithmonë më shumë nesër, ky është vetëm fillimi. Kurse për sa i përket mediave shqiptare, besoj që të gjithë bëjmë dakord që mediat janë përgjithsisht të kontrolluara nga kryeministri, nga qeveria në mënyrë të drejtë për drejtë. Pra ka regji. Patjetër që ka regji. Bandje dieta dhe emri i regjisorit, regjisori i mediave shqiptare, krye regjisori quhet Endri Fuga. Dhe këtë shqiptarët e dinë mirë. Problemi është që ato media që nuk janë në origjinë e Endri Fugës, unë vjen keq sot një me median tuaj, po padyshim që nga sot e tutje do të jem një ndjekës i saj. Media të tilla pra si kjo dhe media të tjera që nuk janë në origjinë e Endri Fugës, nuk janë në kontrollin e rrept të Edi Ramës, nuk janë sovraniste. Sepse propaganda ka bërë punën e vet. Drejtori i informacionit, kryeredaktorët, gazetarët, edhe në median ku unë punoj, kanë një ndikim shumë të fort nga propaganda globaliste. Në të gjitha ato që janë temat kryesore sot në botë të debatit, të luftës së re, të ftohtë që kanë nisur në çdo vend midis sovranistëve dhe globalistëve. 99% e gazetarëve shqiptar janë globalistë, edhe kur nuk e dinë që janë globalistë. Pra edhe kur mendojnë se janë të djathtë, po nuk janë të vetëdijshëm që e djathta dhe e majta tradicionale, klasike nuk ekziston më. Dhe nuk mjafton të thuash që unë kam gjyshin të persekutuar për shumë që kam pasur në burg, prandaj me djathtë. Kjo është një naivitet. Kastrio, ti ju sapo ngritet një temë shumë të rëndësishme që sigurisht kjo mban debat të gjerë. Unë për të bërë, si më thën, balancuesin e diskutimit, më duhet të them, mediat në fakt kanë një barrë. Barra është mirë informimi i popullit dhe dalja nga skenarët dhe nga regjia. Media në kushtet kur populli, si të themi, është i pa informuar dhe nuk e ka kuptuar mirë lojën, a mundet media e vetme ta mbaj këtë barë, sepse media ka punëtor, ka njerëz, do të paguaj, ka mision, ka goditje, mergoditje, pra, ju si e shikoni, pra, a ka një formul se si media dhe populli dhe spektri dhe kultura popullore të ndërtojnë një gardë që të ruajnë njëri tjetrin, sepse një media e vetme nuk e mban dot as dy media, as tre media. Është një mision ky më i madh se gjithë ne. A shikon që duhet ketë një formul që populli dhe mediat apo politika sovraniste dhe mediat të mos lëshojnë njëri tjetrin, të mbështesin njëri tjetrin, si më thënë? Unë përdora termin luftë. Luftë, pra është luftë. Unë kam bindje që nemi në luftë. Dhe kjo është lufta e tretë botërore. Ajo që shumë njerëz nuk arrin të kuptojnë, është se meqense nuk ka ushtri, nuk ka raketa, nuk ka vi fronti, nuk ka është luftë të plagosur që hiqen nga vija e frontit dhe të vrarë që varrosen. Mendoj që nuk është luftë, po është një zhvillim normal i demokracisë dhe i kapitalizmit. Ku mund të ketë ndoshta koncentrim pushteti, ndoshta koncentrim pushtetit ekonomik, po prapse prap jemi brenda në hullin e kapitalizmit, të ekonomisë tregut dhe të demokracisë që nuk është kështu. Duke qenë se u përdora termi luftë, dhe unë besoj që është luftë, është një luftë globale, pra në gjithë botën, por nuk është më luftë shteti me shtet, nuk është më luftë serb me shqiptar. Apo është luftë frontale. Po. Është një luftë ku të gjithë qytetarët janë në luftë me elitat respektive në secilin vend dhe në fund me elitën globale. Që është një lloj ombrelle që i kontrollon elitat e vogla lokale, se përndryshe i azgjëson nëse ato nuk i nështrohen. Thën këtë, unë them që sa më shpejt shqiptarët ta kuptojnë që jemi në luftë,
aq më të vetëdijshëm do të bëhen që mediat të tilla, që në botë quhen media fringe, pra media të përjashtuara, media të ekstremit, të jashtë rrymës, ka nevojë për përkrahje. Njerëzit në parim e dinë që sot në tregun shqiptar mediatik, mediat që funksionojnë, funksionojnë jo pse kanë audiencë, por sepse kanë mbështetje financiare nga grupime mediatike, po fal, nga grupime ekonomike që janë lidhur me qeverinë, janë klientët e qeverisë. Klientelistë, po. Dhe njerëzit e dinë, nuk është se nuk e dinë, kur flasim nëpër tavolinë, njerëzit e kanë të qartë që Fox News ku kanë punuar më deri dia, apo kjo media, apo të tjera, janë të varfra sepse këtu ka vendosur qeveria që të jenë. Dhe 90% e bizneseve çojnë para atje ku i thotë qeveria, ku nuk i thotë qeveria nuk çojnë. Kuptoj. Dhe unë nuk besoj se do të jetë larg dita që shqiptarët do të fillojnë të paguajnë për të pasur informacion të paanshëm, të vërtet. Pra ti mendon që duhet të jenë dhe ata aksioner në këtë betejë? Padyshim, padyshim. Nga ana tjetër, edhe në këto kushte, edhe në këtë varfëri që është, kush i thot vetes gazetar? Dhe kush ka mundësi të flasë përpara një mikrofoni, përpara një kamere? Mund ta bëj mesazhin. Duhet ta bëj. Duhet ta çojë mesazhin, përndryshe nuk mund justifikohet sepse nuk është ndërshmëri. Shikoj, të njëjtën gjë ne me të drejtë kërkojmë nga artistët. Po. Vërtet, edhe artisti ka familje, edhe artisti duhet të paguhet, edhe artisti duhet të mbajë vendin e punës. Po si mjeku, si gjyqtari, si ushtari, si patjetër, të gjithë duhet si mësuesi, të gjithë duhet jetojnë, duhet marrin të ardhurat, marrin familjet. Absolutisht kjo është e lavdërueshme, bile, nuk ka asgjë të qortueshme këtë mes që njeriu të mendojë më së pari për fëmijët e vet. Por ky nuk është justifikim për dalin nga betejë. Justifikim për të konfirmuar ti, për ta mbyllur gojën, për të mbyllur syt. Për të mos folur ti për atë që sheh, se ti nuk je më artist i atij kombi, nëse ti nuk ndjen shqetësimin për të ndarë qoftë edhe një lajm të keq që ti e sheh në horizont. Të bësh edhe Kassandrën kur duhet. Qartë. Nëse ti nuk e bën këtë gjë, ti nuk e shërben kombi tënd, në analist fundit ti nuk e kesh bërë as fëmijëve tu. Ti mund të kesh siguruar shkollim për fëmijët e tu. Të mirë, mund të kesh çuar edhe jashtë. Mund të siguruosh të ardhurë që të themi 20 apo 30 vjet të jetojnë pa e qarë kokën, por nuk do t'jenë të qetë në këtë vend, ose jo të paktën jo në këtë vend. Qartë. Përvoja tamishme, por na tregon që askund nuk je i sigurt nëse nuk lufton për lirinë. Ajo që ndodhi me pandeminë nga 2020 deri në 2021 dhe që pritet të ndodh prapë shtatore prapa. Por na tregon se nuk është Shqipëria vendi më pak i lirë në botë. Jo. Kjo është e vërtetë. Është shumë ironike, është edhe për të qeshur që ne që vim nga diktatura e komunizmit, ne që kemi 32 vjet që themi jemi në tranzicion, nuk jemi në demokraci, sot na duket sigur relativisht jemi më lirë se vendet e tjera. Po jemi më të lirë se neozelandezët. Pse ndodh kjo? Jemi më të lirë se australianët. Pse ndodh kjo? Sepse është një tezë Kastriot i dëruar që mos ky Rama është duke bërë një sy mbyll, po mbyll një sy dhe një vesh dhe po bën sikur nuk po i sheh ca gjëra të tjera, apo realisht ai s'ka më mundësi sepse është duke eksploduar situata dhe të plasë në dorë ky popull. Si e mendon ti? Unë mendoj që janë të dyja. Janë të dyja bashkë. Janë të dyja bashkë sepse edhe Rama ka frikë nga zemrimi popullor, sepse njerëzit kanë shkuar atje ku nuk mban më. Por edhe kjo është e vërtetë. Po edhe nga ana tjetër mendoj që Ramës nuk i intereson për sa kohë ata që e kontrollojnë Ramën, fuqitë globale e lënë në rregull. Pra edhe ata kanë mbyllur sy me Ramën, po? Po, Shqipëria është e vogël, nuk ngre peshë. Nëse Rama do të ishte presidenti i Francës, nuk do të kishte mundësi të na toleronte neve të mos e bënim vaksinën. Kuptoj. Shqipëria është vend i vogël dhe nuk prish ndonjë punë për sa kohë Rama e ka marrë stokun e duhur të vaksinave nga Pfizeri. Albert Burla vjen këtu dhe është i kënaqur që ka shitur 3 milion doza, do të shese edhe 2 milion të tjera. Deri këtu është në rregull. Protokollar, mënyrë protokollare. Nga ana tjetër, Rama e kompenson me gjëra të tjera. Rama është tepër i zellshëm në çdo nismë globale që jepet rasti. Unë e përmenda në fillim. Pra Rama është një nga 40 firmëtarët e propozimit e thirrjes botërore për traktatin e ri të OPSH-s në 31 mars të 2021-shit. Rama është kampion i shërbimit ndaj globalizmit. Rama është i pari që thotë unë pranoj Ukrainës. Pranoj Irakian, Sirian, mjep ç'të duash, Afgan. Rama është i pari në shifra të suksesit të deportimit me dhunë të popullsisë vetë. Shqiptarët kanë rekordet frikshme në këto vite në Europë, për nga numri njerëzve që kanë ikur, kanë praktisur këtë vend, kanë shkuar në Europë. Pra në kuadrin e shpopullimit të Shqipërisë, Rama është kampion. Globalizmi këtë nuk e harron dhe e vlerëson. Kastriot, kur e lezit? Ndjes. Pi ujë, në është, kene vetë pish pakur.
Sa po të shkoj dikush tek faqa juaj e Facebookut, sheh Majtas regjizori pa punë. Ju e keni shkruar aty. A mbetet jashtë sistemi dhe mbetet pa punë çdo kush që guxon e flet në këtë vend apo ke dashur të përcjellësh një mesazh tjetër? Të dyja bashkë, unë vërtet punën e fundit që kam bërë në Teatrin Kombëtar e kam bërë në vitin 2016. Për atë që kur filloi drejtori, më duket i teatrit dramës, teatrit komedisë, që më vonë u quajt teatri, sot quhet Teatri Kombëtar Eksperimental, kujtim sa i vogël. Po. Pra punën e fundit e kam bërë në vitin 2015, jo 16. Mm-hmm. Pra 2 vjet pasi kishte ardhur Rama, një vit përpara isha pushuar nga puna si drejtori i teatrit eksperimental. Mm-hmm. E dija që të pushohesha nga puna. E dija dhe që do ma vështirësonin jetën si regjisor, pra që nuk do më lirin të punonin në për teatrot kombëtare. Dhe kjo është arsye që nuk kam çuar asnjë projekt, asnjë propozim, as në Teatrin Kombëtar Eksperimental, as në Teatrin Kombëtar në këto 7-8 vitet e fundit, sepse është harxhim kohe. Unë këtë di, sepse unë Ramën e njoh shumë herët, nuk e njoh sot. Aha, qartë. Unë shkrimin e parë kundër Edi Ramës në gazetë e kam bërë kur kam dhënë drejtësinë në drejtori të Teatrit Kombëtar në vitin 1999. Mm-hmm. Saktësisht ka qenë fillimi i nëntorit 99. Kam bërë një shkrim të gjatë në gazetën Koha Jon ku e kam akuzuar Ramën se ka stof diktator. Mm-hmm. Se ka për qëllim të blej mediat për llogaritë të qeverisë Nano. Ëh. Mm-hmm. Dhe se ka ndërmend të shem Teatrin Kombëtar duke përdorur çdo skem korruptive të mundshme. Mm-hmm. Ta falimentoj, ta përdhos, ta denigroj derisa ta çoj tek shembja fizike e ndërtesës. Mos jemi ne këshu gjithë, mos e kemi kulturë popullore këtë stofin e dajakut, apo mendon që ka patur politikan, kryeministra, president, që janë më pak autoritar se Rama këtu në Shqipëri? Po, pa dyshim. A shikone, ka modele për atyra? Po, pa tjetër. Më liberale? Pa tjetër, në këtë drejtim mund të them me bindje që të gjithë kryeministrat shqiptarë nga 91-shi e këtej, përfshi data socialist, përfshi Metër kur ka qenë kryeministri i Partisë Socialiste, Majkon, Nanon po e po, askush nuk ka qenë i dhunshëm hakmarrës me dosje për individet e caktuar që i dalin kundër si Edi Rama. Dhe këtë e ka filluar Qen Bashki. A pra ka mban hatër personale? Absolutisht. Shiko, unë komunitetin e teatrit të paktën e njoh mirë, nuk them që pretendoj që njoh gjithçka edhe çdo segment shoqërisë shqiptare, po komunitetin e teatrit e njoh. Mm-hmm. Sepse më ka lidhur puna dhe jeta. Kuptoj. Mund t'ju siguroj për një gjë. Deri sa ka ardhur Edi Rama në pushtet, në Teatrin Kombëtar njerëzit nuk janë ndarë në ne dhe ata, në të majtë dhe djathtë. Mm-hmm. Ka pasur aktorë që s'është nevojë të ja përmendin me emrin, po dihen si modele, si paradigma, që thonin në bord të teatrit me gojën plot, unë jam me baba Stalinin, përveç se me shokun Enver. Po. Dhe nuk kanë mbetur pa punë ndonjëherë, nuk janë lënë parole, nuk janë lënë pa të drejtë për të vënë në skenë një vepër në skenën e Teatrit Kombëtar. Nuk ka ndodhur kjo. Këtë frym të luftës ndaj personit, të klanizimit, të ndarjes qartë, o me mua, o kundër me, e ka futur Edi Rama. Pra është në kulturën e, në epokën e rilindjes, pjesa o me ne, o kundër nesh. Po, Rama e ka filluar para se të vinte në pushtet. Me aq pushtet sa kishte në Bashkitë të Tiranës, unë nuk mund të merja para për projekt artistik. Edi Rama ka qëndruar 11 vjet në kryetari i Bashkisë Tiranës. Unë nuk kam parë ndonjë qind darkë. Kuptoj. Financim. Aha, kuptoj. Sepse unë duke i dalë Ramës kundër në 99. Se pas ke bërë shkrim ti. Po dhash dorëqen, isha në drejtori i teatrit dhe dhash dorëqen dhe dola kundër Ramës. Qartë. Thash, u s'kam ardhur këtu për të bërë gropën Teatrit Kombëtar. Mm. Politika që po ndjek drejtori dhe ministri kanë për qëllim ta shkatërrojnë me themel Teatrin Kombëtar dhe këtë nuk e bëja dot duke qenë në post, sepse nuk ta lejon etika. Edhe të mbash postin, edhe të dalësh kundër drejtorit edhe ministrit. Qartë. Dhash dorëqen për të qenë në paqe me ndërgjegjen time dhe për të pasur drejt të flisja. Qartë. Nga ky moment u kuptova që isha rreth kuq. Unë s'merja dot para Ministrisë të Kulturës, kur Rama u bë kryetar bashkie, nuk merja dot Bashkitë të Tiranës. Pra, se rrëshkiti biseda, ne ishim patjetër sepse degëzimet të çojnë gjithë tek sistemi dhe tek personazhi që drejton sistemin. Shqiptarët ai ndjen se janë të informuar për këtë luftë globale për cilën ju folët që në fillim, apo ata janë në rol, sepse edhe statistika të regojnë që jo shumë njerëz janë vaksinuar, por thonë unë nuk ndjehem, thotë, më mirë po shkoj po e blej atë vaksinën, po e blej atë gjën, edhe po mashtroj sistemin, pra shqiptarët
po dalin nga popujt që janë më pak të vaksinuar dhe a ke një mendim për këtë që shqiptarët të, duhet vazhdojnë të shohin si themi çështjen nga këndvështrimi thellësisht privat që ja hodha unë e gënjeva sistemin e bleva me 100 euro apo është shumë e rëndësishme që të flasin sepse na pret diçka më e madhe. Sepse në një moment të dytë mundet mos kenë më fuqi që t'ja hedhin me marifetet vogla 100 eurushesh. Se mund shpikët një sistem që nuk e mashtrojnë dot. Po, është e vërtet. Shqiptarët vinë nga komunizmi si që vjen e gjithë Europa lindore. Unë nuk kam para studime, po kam bindjen që ka një ndryshim të këtë vështrimit midis Europianë lindore dhe Europianë përëndimore, dhe po theksohet ndarja në këtë vështrime. Jo rastësisht e gjithë Europa lindore në total ka nivel më të ulët vaksinimi se sa Europa perëndimore. Jo rastësisht në Kanada apo në Amerikë të Veriut, ata që dalin për protesta, ata që kundërshtojnë të bëjnë vaksinën, janë emigrantë që vinë nga vende komuniste. Sepse atyre u punojnë antenat më mirë. Ata e dallojnë paradigmën e komunizmit. Një qytetar i lindur në perëndim, që ka lindur në një vend demokratik, e ka marrë për të mirë qenë demokracinë. Nuk e di ç'do të thotë ta luftosh për ta fituar demokracinë. Ndoshta dhimbja dhe frika ndërtojnë sistemin imunitar? Besoj që është një lloj imuniteti, po. Shqiptarët dhe europianët e tjerë lindor, po e din se dhe kjo është po kaq e vërtetë edhe me brezin e vjetër në raport me brezin e ri. Po. Në Shqipëri ka më shumë njerëz 50 vjeç e lart që e ndjejnë që diçka nuk shkon, që ne po rrëshqasim diktaturë, sesa të rinj 16, 18 apo 20 vjeçar, apo deri edhe 30 vjeçar, janë më të pak të rinj. Po. Për hir të vërtetës unë e shoh më apatik rinin e sotme se çka qenë rinia përpara 30 viteve. Kuptoj. E shoh më të paorientuar politikisht, më të paqartë për pozitën e vet. Dhe për t'u kthyer prapë pyetjes suaj, pse ka funksionuar kështu me vaksinën? Padyshim dhe që duhet bërë më tej. Padyshim që shqiptarët në një pjesë të madhe kanë mashtruar me vaksinën. Padyshim që vetë qeveria, duke qenë një qeveri e super korruptuar, edhe të dojë nuk e ndalon dot, nuk e kontrollon dot. Sepse e ka futur në sistem, e ka bërë edukat punë e rrushvetin. Nuk ka që bën sot Edi Rama infermierit mjekut që merë 50 apo 100 euro dhe të firmos. Kështu ka ndërtuar sistemin Edi Rama. Por a është kjo zgjidhja? Jo, unë jam dakord që nuk është kjo zgjidhja. Zgjidhja është që të bëjmë gjithë bashkë. Sepse ti mund ta zgjidhësh momentin, po ka ca të tjerë që s'kan ata 100 euroshin. Po mund lind nesër edhe një sistem tjetër i cili ta bën nul këto skemat e manipulimit. Po nëse qofshin vaksinat do ketë detyrime të tjera. Po. Do ketë detyrime të ngushtim të lirive nga mënyra të ndryshme që ne nuk duhet të tolerojmë. Sepse çdo precedent, çdo liri sado e vogël që ne e lëshojmë, thjesht u arrit oreksin elitave globale, nuk i bën të jenë më të ngopur, i bën më të pangopur. Dakor. Më të edhur për ta marrë më shumë liri. Dakor. Pra ne do të shikojmë shqiptarët që dalin protestë siç kanë dalë gjermanët. Siç kanë dalë popujt e tjerë. Po. Po. A mendon që do t'i pyes njëri popujt në këtë sistem që po ngrihet, pra ato që ju i quajtët elitat globaliste, a janë duke matur pulsin, pra grupi i Klaus Schwabit e OBSH-s e këta, mendon që po masin pulsin para disa ditësh ministri gjerman i shëndetësisë? Dje. Para disa ditësh dje. Dje. Ka dalë dhe ka folur për linë e majmunit. Apo dhe për një simulim në shkallë të gjerë që do të bëhet një pandemie me që vjen nga një kafshim i leopardit. Që të bëhemi gati për pra një farë zbori që bëhet për të përgatitur njerëzimin për atë që në teatr themi provë generale. Po, në teatr i thoni provë generale. Ministri gjerman flet për provë generale. OBSH-ja flet për provë generale, po masin pulsin e njerëzimit kastriot apo doja dalin jo, po e ekzekutojnë agendën e tyre. Po e ekzekutojnë agendën. Kjo nuk është shaka. Këto nuk janë thjesht prova generale për të bërë diçka tjetër, kjo është gjëja. Pra do të na lejnë të bëjmë plazhja 3 muaj, pastaj do filloj puna? Po. Kjo është gjëja dhe me sa po shohun, po hidhet i gjithë arsenali në luftë. Nuk po luftohet vetëm me avion, po luftohet edhe me avion dhe me tanke dhe me luftani, edhe me tokë, edhe me mina, edhe me spionazh, edhe me desant, me të gjitha mënyrat. Pra, kemi një kërcënim sot, gazeta The Economist paralajmëronte krizë urie në të gjithë botën. Për arsye të krizës në Ukrainë. Dhe kopertina e sotshme ishte e frikshme, ishte makabre, ishte një kallës gruri, ku kokrat e grurit
brenda Lvorës ishin Kafka njerëzish. Të mersh. I hodha një sy titujve kryesor të The Economist. Pra ky kryesori, kryesori ishte ky. Nuk po bëjmë panik, katastrofa, por po informojmë njerëzit. Katastrofa ushqimore, pra kriza e urisë. Mm-hmm. Titull tjetër ishte një goditje e sistemit energjisë. Është paralajmëruar nga Klaus Schwab me kohë. Po. Që mund të ketë ndërprerje të rënda, afatgjata të sistemit të furnizimit me energji elektrike që mund të çojnë në kolaps të gjitha shërbimeve që bazohen në teknologji digjitale. Mm-hmm. Po sot shumë industri bazohen në teknologji digjitale. I Albania është digjitale, në mungesë energjisë elektrike, ne s'kemi as karta identiteti, s'kemi mazgjë. As tapi, as gjë. Kolaps. Po, imagjino se kur të kishte ndodhur ajo që po ndodh në Kanada, mm-hmm. që po ata e quajnë konsolidim, pra po shkrihen të gjitha kartat në një, karta e bankës, patenta, karta e identitetit, karta e vaksinës, e nuk e di ç'do shpikën tjetër, mm-hmm. të gjitha në një dokument, me një chip. Që nesër fare mirë do thonë, e di ç'keni që të kursejmë para për prodhimin e kartave, po e kthejmë digjitale edhe këtë. Mm-hmm. Ju çëm një barkod me një kod QR në celular dhe jeni në rregull. Por nëse s'ka energji elektrike, çfarë ndodh me mua? Po nëse sistemi i bankës nuk punon? Mm-hmm. Por nëse unë s'kam pranuar të vaksinohem, edhe ti s'ma ke dhënë këtë kartën mua, këtë kodin QR, atëherë unë s'kam të drejtë shkoj në bankë të tërheq paratë mia? Shenjat po jepen. Mm-hmm. Atyre që dolën të protestonin kundër qeverisë në Kanada, protesta e famshme e kamionistëve, mm-hmm. u tentuat të sekestrojnë paratë në banka. Parat në banka, parat e veta. Po. Pse ke dhënë ti para, pse i kasirot qipi i ka dhënë $100 Kreshnik Osmanit që të blej benzin për të shkuar me kamion, kasirot qipi për balej me akuzën që i kërkon të sekuestrimin e parave në bank. Shefja e sektorit të shëndetësis në CNN kishte njoftuar para 2 ditësh që të gjitha ta që nuk pranojnë të vaksinohen janë të ngjashëm me spionët rus të Putinit të cilët e shkatërrojnë njerëzimin nga brenda. Po. Kjo tregon përveç pjesës së mesazhit që zonja përcjell, këtu tregohet që kemi një mesazh të qartë për njerëzimin, se çdo kush që mund të kontestojë këtë agjend, do të shpallet si filorus, si filoputinist dhe besoj edhe pjesa e sovranistëve këtu në Shqipëri, po edhe në pjesën tjetër të botës, kush ka ndonjë anatemim ndaj presidentit Zelenski apo ndonjë kundërshtim ndaj luftës, sulmohet menjëherë si filorus dhe filoputinist e kështu me radhë. Si do t'ja bëjnë njerëzit të shpëtojnë nga ky maks? Sepse regjia është kujdesur për të gjithë skenarët. Si një regjisor që jeni, vinë pyetje shumë nga teleshikuesit tanë dhe më thonë, pyetin i regjizorin, ne populli i thjesht, si doja bëjmë, se e kemi kuptuar, thotë Kasiot, e kemi kuptuar situatën, e dim dhe jemi të bindur, thotë, që kjo që po ndodhë është diçka jo normale. Pra, minimumi i racios njerëzore e kupton që këtu fshihet diçka e të mershme. Por si t'ja bëjmë, thotë, qëfar duhet bëjmë ne njerëzit e thjesht, shkruan, zonja dhe zotëria këtu. Besoj që e kam formulën dhe nuk është një formulë magjike, nuk është një elizir. Mm-hmm. Është zgjidhje e thjeshtë që na vjen nga historia e demokracisë, nga përvoja. Demokracia më e kulluar ka qenë demokracia greke e kohës së Perikliut, kur njerëzit votonin gjithë qytetarët e Athinës. Mm-hmm. Çfarë duhet bëjnë shqiptarët sot? Shqiptarët duhet marrin dorë sovranitetin dhe drejtën e votës tyre. Përpara se të shkosh te sovraniteti, ti duhet të kesh votë. Nëse ti s'ke votë, ti nuk ekziston. Në çdo shtet të kohës sonë. Që vota jote të vlej, ti duhet ta mbrosh atë votë. Nuk flas këtu në kuptimin e vjedhjes makinacionit. Pra mbrojtja e votës është e barabartë me mbrojtjen e shtetit, të sistemit dhe përrjedhoj dhe të jetës tënde. Patjetër, por neve duhet të kërkojmë të zgjedhim gjëra që nuk i zgjedhim më ne. Aha. Shiko, është një diskutim shumë interesant për ne 1977 kushtetutës. Ne populli. Po, ne u kemi dhënë sovranitet deputetëve me kushtetutën e vitit 98. Po e them fare shpejt edhe shkurt filmin. Në 98-ën u tham deputetëve urdhëroni sovranitetin ton, po jo dorëzojmë juve. Jeni 140 veta. Po. Me kushtet do t'ju zgjedhim ne një herë në 4 vjet. Po. Në 2008-ën këta 140 e morën këtë sovranitetin që u dhamë ne dhe u dhanë kryetarëve të tyre, Buk. Partive.
U ngushtua nga 140 në 2 apo 3, varësisht për rezultatet elektoral, 2 apo 3 politikanë e bëjnë politikën në Shqipëri. Po. Këta 2 apo 3 shkojnë nëpër ca kulisa, takojnë George Sorosin në Davos apo diku tjetër, takojnë diku tjetër, takojnë Burlën, Kissingerin, X-in, Y-lonin, presidentin e FMN-s, presidentin e Bankës Botërore, po. Dhe shkojnë dhe e japin këtë sovranitet të marrë nga 3 milion shqiptarë përmes 140 deputetëve në duart e 3-4 kryetarëve partive. Këta ja japin në tabaka, në pjat, profesusve të elitës globale. Po. Si që po bëjnë rasti bëjë qartë është OPSH-ja. Ti jemi të sinqerë dhe të vërtet, Kastriot. Kanë mundësi mos t'ja japin popull i vogël, i pa përfilshëm, pa ekonomi, pa ushtri, pa sovranitet, pa si pushk, pa si tank, pa si helikopter. Ti themi gjërat hapur. Këdo që të sjellim ne si popull në pushtet, a kanë këta mundësi ti bën rezistencë? Se nuk po të kundërshtoja për pjesën e parë, se po flisim për këtë që kemi. Jo, jo, një minutë. Për këtë që kemi, në sistemin e ri, këtë që kemi janë të zhytur, e para njëri janë pa moral dhe nuk e kanë problem fare. Patjetër. Dhe e dyta janë të zhytur në krim dhe janë të shantazhueshëm. Cila është zgjidhja? Shqiptarët duhet të fillojnë të rinovojnë klasën politike, por të zgjedhurit e nesër ta kenë të qartë që nuk janë atje për jetë, nuk është e thënë të jenë 4 vjet, janë 4 vjet nëse i mbajnë premtimet, nëse nuk i mbajnë. Mund të ketë një prishje të mandatit përpara marrimit. Shqiptarët duhet të fillojnë të kërkojnë të votojnë për gjëra që nuk votojnë sot. Pra, nëse u kanë dhënë një prokurë këtyre deputetëve, që kanë të drejtë të bëjnë këtë, duhet të fillojnë të shkurtojnë listën. Duke i thënë deputetëve, kushtetutën s'ke drejtë më ta ndryshosh ti, do ta ndryshoj unë. Me referendum. A mund të arrihet shqiptarizimi i kushtetutës? Absolutisht po. Të gjitha janë të mundshme nëse shqiptarët kthehen te vota dhe kthehen tek bashkëpunimi qelizor në komunitet. Po të marrë shembullin më të thjeshtë të demokracisë direkte që shqiptarët mund ta kenë dhe nuk e shfrytëzojnë. Zgjedhjen e kujdestarit të pallatit. Vërtet nuk kanë gjë të madhe në dorë kujdestari i pallatit. Nuk e ul dot borxhen e jashtëm, nuk më siguron dot mua lëvizjen e lirë në Europë. Po disa gjëra mi saktëson, mi rregullon, mi lehtëson. Dhe për më tepër, kujdestari i pallatit është personi i parë që unë zgjedh në hierarki në piramidën e madhe të qytetit. Është personi i parë që më lidh mua me fqinjin, me cilin unë duhet negocioj për të zgjidhur një problem. Po. Që është i imi, është i joti ose është i dyve bashkë. Po. Ne nuk e bëjmë këtë gjë. Ne përtojmë të zgjedhim, përtojmë të kandidojmë, përtojmë dhe të votojmë. Dhe ja lëmë këtë gjë të emëruarve të Rion Velis. Po, pra administratorët e pallatëve janë në një farë mënyrë patronazhistë. Po, pra po ky është gabim që e bëjmë ne. Ja, kemi dhënë ne këtë. Por ne pra e bëjmë, por ne vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë dhe pastaj habitemi pse na e merr Erion Velia këtë liri. Po pse ne jemi kaq dembel të lirisë tonë? Është çështje e lidhur me kulturën kastriot. Unë besoj që ka të bëjë me zhgënjimin e këtyre 20 viteve të fundit. Nga të gjithë bashkë. Janë zhgënjur shumë shqiptarët 20 vitet e fundit, ka bërë efekt tragjik. Dhe e kanë lënë në rënë e lirë. 9 vjetë që i lull bashës në opozit. Shqiptarët e kuptojnë që gjithmonë më tepër, gjithmonë më shumë shqiptarë, po e kuptojnë që 2008-a është metastaza e kancerit që ka filluar në politikën shqiptare, pra ndryshimet e kushtetutës, po, që i bën super kryetarët. Po i bën bashkë ata. I bën bashkë. Ajo që nuk po kuptojnë sot shqiptarët është se nuk kanë më një model. Në vitin 90, njerëzit dilnin demonstrata apo 91-shin, edhe thonin duam Shqipërinë si gjithë Europa. Sot Europa nuk është më. S'është më Europa që nuk këta donin atë. Nuk është ai fanari drejt cilit ti të shkosh se të gjen një port të sigurt, pra gjen një port të sigurt. Mos je filorus ti, zotëri, që nuk e don më këtë Europën. Unë më shumë se sa filorus, do ta quaja veten filozviceran. Filozviceran. Sepse unë jam për kushtetutën që ka bërë Zvicra dhe me që u përmend Zvicra, është rasti për të thënë shqiptarëve. Demokracia pjesëmarrës. Po, po, është rasti për të thënë shqiptarëve se si e kanë arritur, dhe unë jam habitur për veten kur e kam marrë vesh. Ringjallja referendumi. Zvicra ishte në luftë civile. Vërtet nuk u bë një luftë civile e përgjakshme, nuk u tret 10% e popullsisë nga armët e zjarrit. Fatmirësisht pak njerëz vdiqën. Por ata që ishin udhëheqës të kantoneve kuptuan që lufta mund të ishte shkatrimtare, mund të ishte më keq se aq, dhe pas disa betejave dolëm në flamur të bardhë, bën paqe, u dorëzuan ata që e pan veten më të dobët dhe pushoi lufta. Dhe nga ai moment brenda 6 muajve kanë hartuar një kushtetutë që sot është në fuqi, sigurisht me amendime. Po thelbi i cilës është miratuar 150 vjet më parë. Pra, edhe popujt e vegjël që në pamjet parë duken të papërfillshëm sepse s'kan demografi, numër, popullsi, ushtri e tjerë,
kanë mundësi të ndryshojnë diçka. Jo vetëm kaq, po Zvicra e atëhershme nuk ka qenë kjo Zvicra e pasur që është sot. Se njerëzit mendojnë se u bë Zvicra e pasur, zhvilloi ekonominë, rriti mirëqenien dhe u bë demokratike. Jo, është e kundërta. Është demokracia që e ka lejuar Zvicrën me pak burime për të mos thënë me hiç fare burime natyrore. Po. Se vetëm krip guri ka në Zvicër, në Mund Tok. Edhe mal. Po pra, po s'ka det në Zvicra. Jo. Duhet paguaj para për të ngrohur deri në qershorë, duke filluar që nga shtatori, se është vendi ftohtë. Po, nga mesi gushtit fare. Shqipëria është e pasur, e keqja e shqiptarëve është se janë gjithë individualist. Nuk bëhen bashkë. E kemi të trashëguar këtë kastelot? Këtë fatkeqësisht po. Apo si të themi mbillet, sepse unë kam shkruar edhe në faqen time në Facebook, e shkruaj edhe për her pas herë në mënyrë humori, kur i takon shqiptarët veç e veç, tek e tek, janë të gjithë të mrekullueshëm, kur i bën bashk, duke diçka pa mundur. Përse shqiptarët kanë një paftësi, apo një pafuqi gati-gati gjenetike për të bërë bashk? Si mundet me 2-3 fjalit ma të ma shkurtosh këtë? Besoj që kjo vjen për shkakun se në 99% kohës, në historinë aq sa është dokumentuar historia, ne nuk kemi pasur shtetë tonin. Kemi qenë të pushtuar. Dhe për pasojë shqiptarët nuk kanë pasur besim tek qeveria, nuk e kanë dashur ligjin, se li kanë konsideruar ligjin të huaj dhe të padrejtë. Dhe pastaj këto e kanë zgjedhur në mënyrë individuale. Dhe i kanë pasur defekti jo. Historikisht në pozicion mbrojtje dhe armiqësor me shtetin e vet. Po nga ana tjetër mendoj unë që kemi këtë defektin që jemi tepër individualist. Unë me sa kujtoj i pari që e ka vënë në dukje këtë ka qenë Evliya Çelebi, i famshëm kronikan turk dhe udhëtar Osman, që e thot këtë gjë që janë një komb tepër individualist. Mbase kjo është arsyeja pse ne kemi individ të fortë të suksesshëm nëpër botë, në shkenca dhe në artë dhe në sporte. Dhe kudo. Por nuk kemi një kolektiv i fortë, siç nuk kemi këtu në Shqipëri, nuk kemi një komunitet të fortë shqiptarësh në New York. S'kemi dot lob. Po s'bëjmë lob të fuqishëm në Amerikë. S'bëjmë se bashk. Numrat i kemi. Po. Janë mbi 500 mijë shqiptarë në Amerikë. Dhe aftësit i kemi. Edhe në Europë, në Gjermani, në Itali, numerikisht diaspora shqiptare është shumë domethënëse. Por nuk bëjmë dot si lobi hebre, si lobi grek, si lobi serb, si lobi hebrez. Hebrejt, të bëshim si armenët. Minimalisht. Të arrinim sa kanë arritur armenët, ta bëjnë Francën të bëjë një deklaratë, një rezolutë në parlament. Po bën namës lobi somalez. Nuk e di atë, po di këtë që armenët kanë arritur që Franca e ka bërë ligj kush e mohon genocidin turk ndaj armenëve, paguan 5000 euro gjob. Po. Herën e dytë shkon në burg. Pra ne kemi genocidin në Kosovë. Dhe ne shkojmë ulemi me Vučićin që ka qenë ministri i Miloševićit. Që tha për çdo ushtar serb kërcenoj... të vrarë do vras 100 musliman. Jo çdo ushtar, çdo serb ka thënë. Çdo serb, po. Çdo serb. Jo ushtar serb. Pra çdo serb baraz me 100 musliman bosnjak. Po. Vučić. Po. Shoku i kryeministit. Tani ti pyesun, më fal që po bëj pyetje ose po marr se nuk jam i zoti studios. Jo patjetër. Po. A do ta pranonte Franca, Britania apo Amerika në tryezën e bisedimeve me Gjermaninë, po Franca me që ka qenë e pushtuar dhe Franca pastaj vendosi urat e bashkëpunimit me Gjermaninë që mori rrugë projekti evropian. A mund të pranonte presidentet e kryeministri i Francës pas luftës Goebbelsin në tavolinë? Se ne me Goebbelsin e Miloševićit ulemi. Ky është krahasimi, unë nuk gjej krahasim tjetër. Ministri i propagandës s'ka kërkuar falje dhe ne ulemi në tavolinë, pastaj themi pse sillet keq ai. Pse na urren ai ne, pse na përçmon, pa i ka drejt na përçmoj. Kjo më kujtoi një thënie të Goebbelsit, Kastriot, që thotë sa herë dëgjoj për fjalën dialog dhe mirëkuptim, më shkon dora instinktivisht tek pistoleta. Pa ka thënë shumë ai. Ka thënë shumë. Ka thënë edhe tjetrën që mos u habisni se si e kemi arritur këtë që kemi arritur, futini frikën njerëzve, dhe ata do të lejojnë të bësh ç'të duash, vetëm të japësh siguri. Bukur shumë. Pra populli ju në shqiptar i dashur, që ne e duam shumë, edhe që ju e doni, për këtë arsye flisni, angazhoheni, bëheni, kam përshtypjen në rrafshin individual, se cili mund gjej mënyra të mbijetoj, apo të bëj jetë më të qetë, apo të zhduket, apo të largohet. Gjithë se cili prej aktivistëve që janë, unë i shoh si qiri, si drita shprese, si burim drite, që e duan këtë popull, kanë një lidhje shpirtërore me këtë popull, me këtë tokë, ndaj duhen i falënderuar dhe njerëzit e kuptojnë këtë. Sepse unë shoh komentet këtu, jeni dritë, jeni shpresë, jeni ushtarë të dritës, pra njerëzit e kuptojnë që ju po bëni diçka të mirë, që ne po bëjmë diçka të mirë. Këto energji
si mundet të bëhen bashkë në kushtet kur ju jeni regjizor. Ne hapim lajmet dhe shohim që një i penduar si Dumani, vrasës killer serial, del dhe ka nxjerrë një maskarad të madhe, një masakër të madhe. Këtu ka banda pa fund, kriminal pa fund, vrasje me pagesë. Ky i thot mi prit duart gruas, ky thot priti kokën këtit, këtek ma kapi qik ma vrit, 200.000 euro për të vrak Astriotin, 300.000 euro për të vrak Shnik Osmanin, 500.000 euro ma hiki qik qafe këtë, i ka kap spaku dhe po dalin gjitha nga ky pentito që është Dumani. Kastriot Qipi, a munden shqiptarët në kushtet e një filmi, do të thonë të Spiro Pali, këto bëhen filma në Hollywood, pa. Ju jeni regjizor dhe dini mirë si ndahen rolet, në kushtet e kësaj klime kriminale, ku pa diskutim ka mbrojtje shtetërore dhe çadër shtetërore, si mund të organizohet ky popull për shpëtu vetën e vetë? Ndoshta ishte pyetja pak e gjatë, po nuk di nga ta kap. Duhet fillojnë ta kërkojnë tek vetja, jo të presin Mesian, jo të presin Skënderbeun, që të vijë nga qielli edhe të fitojë me turqit edhe t'u japë lirinë. Mm-hmm. Jo. Nuk duhet harrojmë që nëse i besojmë kronikës së shkruar, edhe Skënderbeu, qoftë edhe mitologji sikur të jetë ajo, mm-hmm. po është ajo që duhet, është mesazhi i dur. Skënderbeu erdhi dhe tha, lirin nuk e solla u, po e gjeta midis. Që do thot, nëse ne nuk fillojmë të organizohemi në të voglin ton për të kundërshtuar marrjen e të drejtave tona dhe të lirive tona nga qeveria, uzurpimin e lirive të drejtave tona. Nuk do kemi se si t'ia kërkojmë qeverisë të mos lejoj të huajt të marrin lirive të drejtat tona, qofse ne nuk i kemi filluar nga vetja. Po ju themun edhe një shembull tjetër përveç atij të kujdestarit të pallatit. Shumica jon kanë fëmijë dhe i çojnë për shkolla. Çfarë të drejtë kemi ne si prind të kontrollojmë jo thjesht cilësinë e mësimdhënies, jo cilësinë e ajrit kondicionuar ka ska energji elektrike. Për mbajtjen e teksteve, çfarë mësojnë fëmijët tanë në shkolla? Ne formalisht zgjedhim edhe bordet e prindëve në përshkolla. Çfarë na pengon ne ti bëjmë serioze ato mbledhje? Të zgjedhim një prind që vërtet ka kohë, ka impendim, ka dhe dëshirën të merret me drejtat e fëmijëve. Ti bëjmë aktive këto borde duke filluar me një kërkesë fare të thjeshtë. Borde duhet të kenë kompetencë të zgjedhin ose të shkarkojnë drejtorin e shkollës. Pse duhet ta ketë qeveria drejtorin e shkollës? Ç'lidhje ka? Qeveria përcakton buxhetet, nivelet e pagave. Drejtori i shkollës ka lidhje me fëmijët e prindërve. Ka përcaktuar programe që kanë qenë fëmijët aty. Se si punon drejtori, kush më mirë se sa prindët e fëmijëve e di? Po. Por nëse prindët marrin në dorë të zgjedhin drejtorin, do kanë dorë të vendin edhe ca kushte të tjera. Në qoftë se unë nuk dua t'ja ngatroj kokën fëmijës tim të mos e kuptoj se çfarë është gjinia mashkull dhe gjinia femër, nuk e drejt ta bësh ti si mësues. Në qoftë se mua Zoti apo natyra varet ku beson secili prej nesh, na ka bërë me djalë apo me vajzë, ne do kemi djalë dhe vajzë. Nuk do kemi as djalë as vajzë, as vajzë as djalë sa ashtu do dikush tjetër. Po. Në qoftë se ne jemi prind, kemi të drejtë të miratojmë programet shkollore. Ditën që shqiptarët do bëjnë një gjë kaq të thjeshtë, pra do zgjedhin administratorin e pallatit. Dhe do kërkojnë të zgjedhin drejtorin e shkollës, do ta kuptojnë se kanë shumë pushtet me vete. Pushtetin në fakt e kemi ne. Nuk e kanë ata. Ne u kemi dhënë me prokurë tek zyrat e shtetit të popullit. U kemi dhënë me prokurë, po duhet u marrim mbrapsht këtë prokurë. Unë bashkë me miqtë mi po mundohemi të themelojmë një lëvizje për të rikthyer të drejtën e referendumit për sa i përket amendimeve kushtetuese. Pra amendimin e nenit 177 kushtetutës. Sepse siç e thash, e votuam ne në 98-ën, po 98-ën hoqëm dorë për ta ndryshuar më ne, u alam deputetëve dhe ata e bën ashtu si e bën. Dhe vazhdojnë ta shkatrojnë, ta shpartallojnë kushtetutën. Edhe në këtë vit e kanë ndryshuar pra. Ndoshta disa njerëz nuk do ta kuptojnë pse është e rëndësishme kjo. Mm-hmm. Po unë besoj që të gjithë do të arrinë të kuptojnë që referendumet janë shumë të rëndësishme. Mm-hmm. Që duhet vendosim ne. Morë tek e fundit, e duam apo s'duam ne të hyjmë në Europë? Vërtet sondazhet thonë që ne jemi 80 apo 70% pro-europian, po kemi qenë 90%. Po. Që do të thonë ka një zhgënjim, ka një rënje. Po tjetër. Ka një skepticizëm. Kemi qenë 98% filo-amerikan. Nuk jemi më.
fal Bidenit keni rënë në 56%. 46, 47, po. Atëherë nëse ka, kjo është një dhënë akoma më e vështirë, është e tmerrshme. Po. Pra, shqiptarët duhet të pyeten. Duhet të pyeten, mor, duan të kenë energji elektrike të prodhuar në vend? Duan të kenë qumësht dhe mish të prodhuar në vend siç e kanë pasur përpara? Kemi qenë vendi rekordmen në Europë për numrin e krerëve të baktive për raport me popullsinë në vitin 1938. Dhe kjo nuk është propagandë, asnjëri dasë tjetër këtë kam lexuar në enciklopedinë Atlante de Augustini. Ku jemi sot? Jemi me fshatarë që nuk blejnë dot azotikun, nuk blejnë dot plerat kimike dhe nuk prodhojnë dot bukë për të mbajtur familjen, jo për të mbajtur mua. Në televizionin ku unë punoja, një zonjë, shumë e nderuar, shumë e sjellshme, kishte ardhur, kishte kërkuar, kishte gjetur punë të pastronte televizionin dhe banonte në fshat. Dhe unë i thash, po mira, a ke tokë? Sanitare, po. Kam, tha, po, pse punojmë? Po pse? Po djemë të kanë ardhur në qytet. Pra, ne e braktisim fshatin, ja shkatrojmë mundësin e bizneset në fshat dhe pastaj themi, pse s'kemi ne? Drith, po më falë, por kjo nuk është vetëm çështje ekonomie, kjo nuk është vetëm çështje mirëqenie. Kjo është çështje sigurie kombëtare. Po, sigurie kombëtare. Sepse sot që Ukraina është në luftë me Rusinë dhe prodhimi botëror pritet të jetë 12% më i vogël, prodhimi i grurit, ne do të mbetemi ta marrim grurin nga Serbia. Atëherë pse themi ne që është strategjikisht, historikisht armiku ynë shekullor, qysh në shekullin e 7, Serbia? Nga dhe nga nga tjetër e lejojmë vetën që të ketë Serbia në dorë të vendosi aha, buka po vdesim ne nga uria. Ku është patriotizmi? Ku është respekti për këtë popull që t'jep votën, që të paguan taksat, që të ka majmur? Në dhe këtu nuk flasë vetën për qeverinë, flasë dhe për opozitën. Qartë. Si që thamë në të takim që ishin sot me kandidatin Ibsen Elezi, unë nuk e shoh opozitën të artikuloj këtë shqetësime. E di që opozita nuk merr dot vendime, po opozita duhet të thotë çfarë nuk po bën mirë qeveria. Që të më bëjt besoj që po të vinë pushtet do të bëjt mirë ajo. Në momenti që në opozit, del Tritan Shehu dhe thot të vaksinohen të gjithë, edhe fëmijët, pse do presun që kur dhjo opozita nuk do më vaksinohen me detyrim? Qasja konservatore. Në qofë se as kush nuk po kërkon që Shqipëria të rikthehet burimeve energjetike të veta. Sot që flasim, të gjitha vendet e Ballkanit kanë shtyr angazhimet e tyre për energjinë e ashtu quajtur të gjelbër. Kanë thënë, përderisa ka mungesë burimesh energjetike, përderisa ka rritje të çmimit, nuk do ta heqim nga përdorimi i qymërgurin. Do ta mbajmë edhe 5 apo 10 vjet, apo edhe pa afat, derisa të kalojmë krizën. Shqipëria flet mbi qymërguri. Tirana, Durrësi, pra gjithë zona nga Tirana deri në Durrës ka qymërguri. Nga Korça e nga Pogradeci ka qymërguri, në Tepelen ka qymërguri. Dhe ne nuk e nxjerrim. Dëgjova dje një biznesmen që është edhe gazetar, edhe biznesmen, ishte i ftuar këtu në NTV, televizion, dhe ai po fliste për diçka të mërshme, i kishte thirrur kryeministrin në konsultim për biznesin e madh këtu në Shqipëri, dhe po thonte, Kosova nuk e ka rritur, pra e ka mbajtur stabil çmimin e energjisë, në Shqipëri është rritur çmimi i energjisë, dhe kjo po rrit kostot e biznesit, dhe prodhimet tona, thot, nuk po shkojnë dot më në Kosovë, sepse vjen produkti i Serbisë më i lirë dhe po hyn atje. Ne thot jemi të detyruar thot, ose të falimentojmë thot, ose çfarë do të bëjmë. Pra, njerëzit thot po ikin çdo ditë nga puna, unë në qoftë se nuk i rris punën atij thot pagën, ai ikën, e ka mendjen dhe zemrën në Shqipëri, por largohet nga këtu, Zef Shtjefni, ishte zotëria tani e kujtova emrin. Dhe tha, si do t'ja bëjmë në këtë vënd, sepse edhe biznesi i madh po hynë kriz, edhe shtresa e mesme e popullsisë po hynë kriz, dhe nuk di më si të dalim nga kjo spirale e frikshme për të ardhur tek ajo që ju e përmendët, pra është çështje e sigurisë tonë kombëtare, strategjia për të patur prodhim vendas, çe pengon Shqipërinë, për shembull, këtu si është e mundur vendi që noton mbi ujë, pi ujë nga Italia, nga Greqia, ku dëgjon? Ujë pishëm. Ne që prodhojmë korrent me ujë. Si ka mundësi që Shqipëria nuk ka një linjë prodhimi patatinash? Është i sjell ekonomisë janë 10 miliona euro në vit për patatina. Një linjë patatinash bën 25.000 euro në Indi ose 30.000 euro bën në Kinë. Si është e mundur që s'ka një linjë prodhimi wafersh etj etj?
kjo lidhet edhe me faktin që duket që është një vendim I madh që importuesit apo ata që quhen oligarkët vrasin çdo lloj iniciative për të patur prodhim vendas. Si do ta zgjidhim këtë? Kjo zgjidhet duke rikthyer vendimin doganor. Politik. Jo, duke rikthyer, po sigurisht vendim politik duhet të jetë. Duke rikthyer tarifat doganore. Po. Ajo që bënte Trumpi. Rritja koston. Ajo importit. Që bënte Trumpi, po. Do të importosh ti aluminin nga jashtë, ndërkohë që unë prodhoj aluminin këtu, po 12% taks. Po. Do prodhosh makinë amerikane dhe më thuaj që quhet amerikane, por 80% e pjesëve vijnë nga Japonia dhe nga Kina, ose ta quaj makinë amerikane. Do ta tatoj si makinë importi. Kur të më tregosh që ka mbi 50% pjesëve të prodhuara në Amerikë, ta quaj amerikane. Këtë nuk e ka as qeveria, nuk e ka as opozita. Referencë. Unë po them prapë po I kthejmë energjisë, sepse është më e prekshme dhe ka për të qenë më tragjikja në vitin që vjen. Nga problemet që ne do kemi, sepse kriza energjisë dhe rritja e çmimit të energjisë, pra të dyja bashkë dhe mungesa e ofertës edhe rritja e çmimit do të shkatërrojnë ekonomitë e tjera. Patjetër. Si një reaksion zinxhir. Patjetër. Ne kemi gaz natyror. Ne kemi naftë. Ne kemi qymyr guri. Po. Ne duhet të prodhojmë energji në vend. Tash tezat duan pa kohë ndërtohen. Unë e di që duan kohë të ndërtohen. Po ti duhet të autorizosh sot një orë më parë, urgjent, rihapjen e menjërave të qymyr gurit. Derisa të bëhet tetë si le ta eksportojnë qymyr gurin, e blen Gjermania. Vetëm unë jam dëshmitar një 10 kompanive investitorëve të huaj, të cilët kanë ardhur para 7-8 viteve, apo 10 viteve, apo edhe 5 viteve, për të investuar në disa 10 miliona euro në energji të rinovueshme, me panelet diellore, dhe nuk e merr vesh se si këta për 24 orë janë rinas duke hik me arrati. Ndërkohë që I mirëpresin Maqedoninë e Veriut dhe në vende të tjera të rajonit. Këtu ka një diçka e tmerrshme që ndodh, sepse investitori huaj sa vjen o vlla thotë këta shqiptarët duan të mbëhen ortak pa fillu investimin. Unë nuk besoj se qeveria shqiptare është kundër energjisë diellore, fakti është që ka dhënë disa koncesione. Për panele diellore. Natyrisht që qeveria shqiptare tenton që çdo biznes me financim evropian, se këto janë me financim evropian, duhet ta dinë shqiptarët janë me subvencione. Patjetër. Tenton ta vjedh përmes sekserve të vet. Aha. Por nuk mendoj që lufta është ndaj teknologjisë së energjisë diellore. Lufta është ndaj individëve të caktuar që nuk kanë ardhur në linjën e duhur. A kuptoj. Nuk kanë shkuar në të regjistrojnë biznes në Holland me ata ortak që duhet dhe nuk kanë një llogari offshore atje ku duhet. Qartë. Që të pastrojë paratë qeveritare. Që të bëhet shpërndarja, po. Por që qeveria shqiptare duhet nxisë prodhimin vendas, kjo është imperative, një orë e më parë. Shqipëria duhet filloj të zhduk çdo lloj tarife për çdo input bujësor. Me TVSH, me dogan, me akcizë, me gjithçka që ka, duhet të jetë gjitha. Se ndryshe nuk merr frymë. Çdo lloj bare. Po s'ka më ne do jemi në krizën e bukës vitin që vjen. Nuk do diskutojmë dot ne vitin që vjen ta blej makinën kështu apo ta blej ashtu, këtë markë apo atë markë. Këtë vit I prodhim apo atë vit prodhim. Kur tham vjet për ekzistencën. Kur tham vjet për këtë krizë na than po përhapni panik. Njerëz nuk po përhapin panik. Këto janë shifra, analiza të ekspertëve, ndërkombëtar dhe vendas. Shkojmë drejt krizës së bukës dhe do të ham bukë nëse Serbia na çon grur dhe miell. Dhe nëse do kemi para ta paguajmë se. Nëse do kemi para pa. Se s'ka thënë Vučić se me çfarë çmimi do na shes. Ka thënë që do na jap drith. Histori tjetër pra. Po. Po patjetër pra. Ndërkohë që siç e thash, elita globale ka lëshuar të gjitha repartet ushtarake, të gjitha teknologjitë, edhe anijet dhe avionët edhe toksorin. Kemi presion për pandeminë, do kemi prap në shtator. Kemi presion që na kërkohet solidaritet për Ukrainën, të vdesim ne për bukë që të luftojë Ukraina, që në fakt po bën luftë për veten, po lufton për Amerikën. Po bën një luftë nga ato që quhen luftë me prokur. Na kërkohet që të mbrojmë mjedisin nga dioksidi I karbonit përmes një supermashtrimi. Takoj njerëz të shkolluar me universitet që besojnë që dioksidi I karbonit është I dëmshëm dhe I them pse është I dëmshëm dhe nuk din të ma thonë. Ka se jo, më rri këtu. Sa është përqindja e dioksidit karbonit në atmosferë, nuk e din. Më rri këtu të lutem se shumë çështje e rëndësishme kjo që sapo ngritet. Amerikanat kanë luftën e tyre, të cilën po e bën me prokur Ukraina dhe Zelenski. Po. Bukur shumë. Ne shqiptarët, që jemi një entitet gjeografik, politik dhe ekonomik I papërfillshëm, nuk prodhojmë dot gjeopolitik. Jemi në rreshtin e NATO-s dhe të SBA-ve.
çfarë mendon se mund të bëjë Shqipëria, të rri neutrale fare, të mos ndjehet fare, apo ti thot amerikanëve, a kemi ne realisht mundësi të themi amerikanëve, shiko se ju e keni gabim, kush na pyet ne? Kush pyet më në këtë botë për këta të vegjlit? Apo është thjesht një çështje e moralit dhe e qëndrimit moral për historinë? Çdo individ duhet këtë moral dhe të mbajë qendrimin e vet moral. Unë këto e bëj për para llogarive politike, për të qenë paqe me veten time. Me veten. Por po. Kryeministri nuk është aty për moral. Është mbrojtur për të mbrojtur interesat e popullit. Po. Në këtë sens kryeministrit shqiptar nuk i takon të dënojë asnjërin palas tjetrën, por i takon të ruajë ekuilibrat dhe të sigurojë resurset natyrore që duhen këtij vendi për të zhvilluar dhe për të jetuar normalisht. Pra, i takon një të qëndrim i distancuar për luftën në Ukrainë, mos bëhet palas me njërin as me tjetrin. Po. Nuk ka që duhet se nuk e zgjidh Rama duke u bërë tifoz me njërin apo me tjetrin. As Berisha, që thotë të mos vinë turistët rus, nuk e ndihmon. Po, ta zotrit e Kosovës që thon bieri, myte, kape. Ja, do vjet tek ata. Dhe Shqipëria duhet të jetë sa të jetë e mundur e aftë të përfitojë në këtë situatë. Çfarë mund të përfitonte Shqipëria në këtë situatë? Si mund të përfitojmë ne në këtë situatë? A do ti zoti tani thon ne mund të përfitojmë vetëm duke qenë a do ti zoti Zelenski që unë të përkrah, të marr refugjat, të çoj aq ndihmë sa mundem, të votoj për ty në OKB apo kundo tjetër ku ka mundësi të votoj një Kosovën. Të dy mijë. Ti nuk njeh Kosovën dhe kërkon votën time? Po pse e kërkon votën time? Ç'më ndryshon mua midis teje dhe Rusisë kur të dyja nuk e njohin Kosovën? E njëjta gjë me Palestinën. Po. A duhet bëj Izraeli ato që po bën atje? Po të mpyesësh mua si shqiptar, si individ, si njeri me zemër, themi jo, kurr. Po. Po ti jam kryeministër, nuk mban dot an tjetër se ke interesat e shqiptarë. Do t'i them aty homologut palestinez kur të njohësh Kosovën flasim. Po. Kur të mos pa bllokosh hyrjen e Kosovës në UNESCO, flasim. Bëj mohabet. Ato që po bën Erdoani. Po. Erdoani thot Suedis do të hyjë në NATO, po, kemi ca kushte. Hajde ti bisedojmë në Istanbul, në Ankara. Nuk i plotson. Vot kundër. Ne në 10 i NATO-s, thot kur flet për antarësimin e vendeve të reja, me që mdolët tek tema e rëndësishme e zgjerimit NATO-s në këtë konflikt global me Finlandën dhe me Suedin, ne në 10 i NATO-s thot që nuk njihet aplikimi për të bërë pjesë e NATO-s, por ka diçka që quhet ftesa kolektive, unanime e antarëve të NATO-s ndaj dy vendeve, ndaj çdo vendi tjetër të tretë që synon të antarësohet në NATO. Përse mendon që është thyer rregulli për rastin e Finlandës dhe të Rusisë, Finlandës dhe Suedis? Thyerja ka ndodhur në planin mediatik. Në fund do respektohet statuti ose do shpërbëhet NATO. Se nuk ka rrugë tjetër. Në fund o do bjerë dakord Turqia, Hungaria dhe gjithë vendet e tjera që kanë rezervë. Turqia është ende po bën pazarin e saj. Po pra, po në fund do marrë një vendim. Në fund fare do të marrë një vendim. Kur të marrë vendim Turqia, o do të vazhdojë NATO pas Suedin dhe Finlandën, o do mblidhen gjithë bashkë, do kërkojnë të ndryshojnë statutin dhe atëherë do të ketë sigurisht tërheqje nga alianca. Pse ekziston mundësia regjizor që NATO të mos ekzistojë më? Jo, NATO mund të zëvendësohet me diçka tjetër. A pra mund ndryshoj formë? Po. Dhe kallëp. Po, mund të ndryshojë mekanizmin e votimit të marrjes të vendimeve. Të mos jetë më me të drejtë veto për secilin shtet, sepse kanë shumë të thjeshtë. Fillojnë diskutimin dhe thonë, po si ka mundësi tani, nuk mund të jetë vota e Shqipërisë barazë me votën e Amerikës. Popullsia 300 milion me 3 milion, potenciali ushtarak 3 miliard herë më i madh në Amerikë se sa në Shqipëri, pse duhet jenë me të jetë vota? Shqipëria do jetë para që thotë, po, unë nuk kam drejtë kem veto. Mund të ketë një reorganizim të tillë. Nga ana tjetër ka folur Macron, po jo vetëm Macron, edhe të tjerë për një lloj formacioni të ngjashëm evropian që përjashton SBA-n. Dhe në këtë rast mund të ketë një zhvillim, nuk po them që do të ndodhë, nuk bëhet dot profecira. Po ka një zgjim të debatit për europeizmin. Jo, që është sot në Gjermani e Itali, që ka çarje sot në mesin e antarësisë NATO-s, kjo tashmë është e pranuar botërisht. Që Gjermania dhe aksi Berlin-Paris po luajnë me dy lojë, edhe kjo dihet botërisht. Që ka frymëzim nga mentori i tij politik dhe frymëzuesi i tij ideologjik Aleksandr Dugin për Vladimir Putinin, i cili ka hedhur në tryezë
një mundësi për një aleancë të mundshme mes Berlinit, Parisit dhe Moskës për të përzën influencën amerikane nga Europa, edhe ky është skenar që qarkullon, por gjithsesi mbetet ende në raftet e deri këtu nuk e besoj se shkon, sepse elita globale nuk do ta lejonte këtë gjë. Flas Europa ka ndryshuar dhe po ndryshon. Perëndimi i gjithë ka ndryshuar. Retorik, po politika vazhdon të mbetet po patjetër, jo. Patjetër, po. Mario Draghi shkoi në Washington edhe ishte si nxënësi për paramësuesit. Po po, edhe Emmanuel Macron fitoi kundër Marine Le Penit, ë? Ama sot e gjithë analiza serioze në Francë thot që Franca tashmë ka ndryshuar, ë? Pra, me të gjithë këtë vetë Amerika ka ndryshuar dhe po ndryshon çdo ditë. Unë nuk du të shkoj tek skenarët e fundit sepse nuk kemi fuqi të parashikojmë. Zhvillimet e vëlla po na presin. Ë BE-ja vet ke ekspert në BE vet që sot flasin skenari më i mundshëm, më optimist i BE-s është edhe 10-15 vjet ka. Pra, jetë gjatësi si union. Ndoshta edhe më pak, dikush tjetër thot. Në këto kushte gjeopolitike, i dashur regjisor, ju që e shikoni edhe me syun e një regjizori apo edhe me syun e një profesionisti, sa po të shkoni në darkë në shtëpi, të ktheheni, do të ndizni televizorin dhe gjeni një film me Zelenskin, që sot është i pranishëm nëpër televizione. Duke qartë që regjia e kishte përgatitur më përpara këtë. Dhe të mos jemi naiv, këtu ka diçka më të madhe se sa çthuhet nëpër televizione dhe nëpër media. Ne shqiptarët, duke qenë që nuk zgjidhim dot hallet e botës, në këto kushte të gjeopolitike, çfarë duhet të bëjmë për të shpëtuar dhe për të mbijetuar kësaj stuhie të madhe? Atëre po e ri përsëris. Shqiptarët nuk kanë pasur shtet, për këtë arsye kanë bërë kanun. Nuk kishin gjykata, nuk kishin qeveri, nuk kishin bashki, po kishin pleqësi. Dhe i kanë zgjidhur gjërat duke u mbledhur burra, duke u parë sy mbi sy, duke diskutuar për të mirën e përbashkët dhe duke marrë vendim. Dhe ne e dim që kur merre një vendim, ishte i detyrueshëm për zbatim, ose duhet ikje nga Bajraku. Nuk mund të ishe më banori aty Bajraku. Shqiptarët janë në këtë pikë prapsat. Le ta harrojnë fjalën kryeministrit shqiptar. Nuk është shqiptar kryeministri. Kryeministri shqiptar është pushtues këtu. Është me prokurë nga pushtuesit tan. Edhe për të na shpopulluar, për të na shpronësuar, për të na varfëruar, për të na përzënë nga ky vend. Jemi në këtë pikë, duhet të mblidhemi në pallat, në lagje, të fillojmë të kërkojmë të drejtat tona. Ne në Tiranë për shembull. A mund të bëjmë dot një aksion t'ia grisim gjobat e Rion Velis, gjobat e parkimit këtë dera e bashkisë? 1000 gjoba në ditë vjen në Tiranë për parkimet. Nuk të lënd as të ngresh. 1000 gjoba ditë. As 4 minuta të vije polici deri këtë lagje. Ky njeri bën miliona euro nga gjobat. Tani unë bëj një diskutim fare të thjesht. A i thot gjobat nuk janë pjesë e budgetit bashkisë. Në regull, ku i qonë? Në qofë se gjoba është për të medukuar mua që të respektoj ligjin dhe regullin, nuk e pse e merë ti si bashki atë gjobë. Në qofë se unë parkoj keq, të kam prishur punë ty, të kam shkelur drejtën ty. Pse nuk ja këthen për dëruzve të mjetëve atë gjobë, si bonus, ju që nuk e keni shkelur regulloren, nuk keni parkuar keq, urdhëroni bonus nga këta që e kanë shkelur. Kjo është i bësh njerëzit të respektojnë ligjin dhe të jenë të drejtë me njëri tjetrin. Nuk e bëjmë këtë gjë sepse kemi qëllim të vjedhim shqiptarët, të mërzisim, të bëjmë të ikim nga Shqipëria. Në mos ikën nga Shqipëria, të paktën të heqin dorë nga makina, se makina është i dimension lirie. Regjisor. Ta mbaroj. Vetëm dy fjali. Po. Kjo është arsyeja pse mbushtojnë rrugët në Tiranë, pse zgjerohen trotuaret dhe pastaj trotuaret zihen me tavolina dhe karrike të lokaleve. Sepse ata paguajnë ekstra për çdo tavolinë dhe karrike që vënë trotuar. Dhe po ti shikoni 90% e lokaleve në Tiranë, hapësirën që e kanë brenda ndërtimit e mban bosh, nuk futet njeriu. Gjithë janë jashtë. Dhe kanë vjerë këtë dhe bëjnë, improvizojnë çadra, ambulesa, po, plasmas. Po paguajnë ata. Paguajnë për. Paguajnë ata që paguajnë parkimin dhe fitonë e rionvelia në çdo rast. Neve në shkatërrohet jeta, se në ngushtojnë rrugut. Edhe pse u duhet fillojnë të urrej ty që përdorë bicikletën, jo mund duhet jem solidar me ty. Pa tjetër. Unë durej se tim ke kushtuar rrugën. E kuptoj. Pa diskutim që jeta në Tiranë, ata që banojnë në Tiranë, është bërë një gjysëm ferri, sidomos kush ka makinë, kush do të parkoj, kush do të ecë, është bërë
5 minuta, vetëm gjobat, mbysin, të grinë, të shkatarojnë, pra të shndërohet në maks të jetuarit në Tiranë. Kjo është temë tjetër të cilën sigurisht mund ta prekim në një moment të dytë dhe ju keni qenë Kastriot ndër mbrojtësit më të flakt apo ndër njerëzit më të zëshëm në mbrojtjen e teatrit kombëtar, i cili ishte përfaqësonte sipas mendimit tim modest, përfaqësonte simbolikën urën që e lidh memorien tonë kombëtare me të shkuarën tonë. Duke shembur këto ura, ata shembin kujtesën tonë kolektive me të shkuarën tonë, përrjedhoi shkëpusin lidhjen tonë me këtë tokë, me këtë popull, me këtë vend, me trashëgimin. Ju keni firmosur me ish-kreun e Partisë Demokratike në atë sallë me Lulzim Bashën 25 korrik 2019. Ju keni folur dhe Lulzim Basha ka firmosur. Deri më sot nuk është zbatu asgjë. Asgjë, dhe as ka teatr, as ka asgjë. Dhe ndërkohë Lul Basha nuk është më kryetari i Partisë Demokratike dhe nuk mban më përgjegjësi. Si u tradhtuat? Shiko, opsionet tona ishin të pakta. Ne do duhet kërkonim mbështetje nga opozita se s'kishim se si ta zbardhim ndryshe aferën kombëtare. Edhe pse e dinit që nuk pritej gjë prej tyre, po më thua. Po unë shpresoja, unë personalisht, shpresoja që si minimum Lulzim Basha donte të vinte në pushtet. Pra, sado që ishte neoliberal Sorosian në gjitha me radhë, mendoja që thjesht për hatër të lojës politike që duhet ta sillte atë në pushtet pas 8 vjetësh të Ramës, kjo ka qenë bindja ime që edhe Sorosi do ta pranonte këtë gjë që pas 8 vjetësh ti këtë Rama dhe të vinte Basha. Për arsyet aritmetikës thjesht po, elektorale. Ky ka qenë gabimi im. Unë mendoja se Lul Basha donte të vinte në pushtet. Në fakt me vonesë kuptova që Luli nuk donte të vinte në pushtet. A je i zgjënjur prej vetes që i besove Lulit? Jam i zgjënjur prej vetes, nuk i kam besuar Lulit, por i kam besuar llogarisë politike të Lulit. Aritmetikës. Po pra, vetëm këtë gabim kam bërë. Po ju nuk e dishit që ai nuk është i mirë as në aritmetikë? Po pra, po unë besoja që së paku pushtetin e donte, sepse në këndvështrimin tim çdo politikan e ndron pushtetin. Dhe u nisët nga pragmatizmi. Po, anglezët madje kanë një shprehje që thonë deputeti që thotë që nuk dua të bëhem ministër, me siguri ka ndërmend bëhet kryeministër. Këto mos mund ta imagjinoja dot që Luli nuk donte të vinte në pushtet. Dhe pastaj u bëhe qartë që ai tentoi me të gjitha format që ta përçante aleancën për mbrojtjen e teatrit dhe fatkeqësisht i arriti. Friste njerëz në Seli, kishte edhe disa antarë të vet atje që instruktoheshin se si të godisnin çdo njerëz që i jepte një mendim kundër, të intimidoj kushdo që nuk thoshte rroft shoku Lulzim Basha dhe të largohej nga oborri i teatrit. Dhe erdhi një pikë që atje u kthye në një gjuhëti shtrigash, në një vjen keq ta them se u përfundoi në nivele mejhanësh, domethënë niveli diskutimeve i oratorisë, i sulmit të personit, i degeneroi atje ku nuk duhet as ta imagjinoj, as ta përmend, duhet ta harroj atë se sa keq u katandis ajo oborr. Ndërkohë që pandemia pastaj bëri punën e vet, sepse mos harro që shumë njerëz e morën seriozisht. U tremën vërtet. U ndilja. Po më shikoni si të shmendur kur u ndilja në mars. Qartë. 90 në rrugë në 2020, më fal, edhe bëja video me live në Facebook dhe thosha ku jeni, mos janë rrugët bosh. Më vjen, më fal, është prishur me 17 maje. Po, dakor, më vjen një njoftim dhe më thon që Zoti Berisha sot paska deklaruar se do ta rikthej ndërtimin e teatrit me të njëjtat materiale në të njëjtën formë. Si ishte dhe ku ishte, e thënë shkurt, po, formula italiane. E besoni këtë? Apo është edhe ky një lojë dhe skemë e Berishës për të ndërtuar dhe njëherë aleancën e tij me popullin për nevojat politike të momentit? Për hir të vërtetës, me të gjithë 1000 vërtetë që un kam për Sali Berishën, po, un nuk e barazoj dot Sali Berishën me Edi Ramën. Nuk ishte kjo pyetja ime. Po pra, po, do të vitë ndërtimi i teatrit. Do vitë çështja e teatrit. Po. Pra, un mendoj se Sali Berisha në fund ka një fije dinjiteti kombëtar, ka një fije respekti për qenien shqiptar dhe për këtë komp dhe nuk e urren patologjikisht siç urren Edi Rama. Për sa i përket teatrit, vërtet Sali Berisha ka përgjegjësinë që vitet që ka qenë kryeministër teatri nuk është rikonstruktuar. Por Sali Berisha, qoftë si president 92-97, qoftë si kryeministër 2005-2013, kur
e theksoj kur nuk ka ndërmarr asnjë akt në dëm të artistëve dhe pa pyetur artistët. Kjo është një vërtetë që unë me cilën për këtë për cilën mund të debatoj me këdo. Që e njoh shumë mirë këtë periudhë historisë dhe të marrëdhënies të tij me artin në përgjithësi. Me komunitetin e artistëve. Nëse nuk është bër, natyrisht kemi ne një pjesë të fajit. Se s'kemi shkuar kur të themi duam një teatr të rikonstruktuar. Shumica jon donin një teatr të ri. Po. Nuk ja dinin vlerën historisë atij teatri. Qofse lejo dhe qofse kam kohë, mund të tregoj edhe vetëm një takim që kam pasur në jetë me Sali Berishën, kur jam emëruar drejtori i teatrit komedis. Po. Pasi mbaroi arsyeja pse më kishte thirrur, se më kërkonte një opinion për strukturën, si duhet ishte struktura e teatrit kombëtar të komedis. Mendova se duhet ikja dhe po prisa shenjë të më thonin që një shenjë tregonte që takimi kishte varur. Po. Berisha vazhdoi të qëndronte ulur dhe filloi të hapte tema të tjera bisede. Dhe në moment më tha që teatri kombëtar nuk bën tash ndërtesë vjetër, tha duhet zëvendësuar me një tre. Atje ku jeni ulur ju, pra unë kisha Berishën këtu, atje ku jeni ulur ju ishte si raport po flas, po. Ministri i Kulturës së Berishës. Ministri i Kulturës i Berishës, Ferdinand Xhaferri. Dhe unë ktheva kokën dhe pash se mendova që do reagonte ai si ministri i Kulturës përpara meje. Ai kishte një buzëqeshje të ngrirë me ca dhëm të dal mbi buzën e sipërme, me duart kështu si kinezë dhe nuk foli fare. Unë thash, qeni qepën të haje, unë do ta them mendimin tim. Edhe nëse ky nuk e pëlqen ti bëj opozit, edhe në kusëm thot nesër nuk jem më drejtori i teatrit komedis, do ta them. Dhe them, doktor, ju varëshit nga Ministria e Kulturës? Emrin më bëj nga kryeministri. Nga kryeministri. Po. I thash, doktor, në Shkup ka ekzistuar një teatr që e ka ndërtuar pushtuesit bullgar, siç na e ka ndërtuar neve këtë pushtuesit italian. Ai atje ka jetuar vetëm 18 vjet. Sepse e shebi tërmeti, jo dora e njerëzit. Për ato 18 vjet, vetëm 18 vjet, nga 45 deri në 63. Sot i thash, në atë kohë bëhet fjalë për vitin 2011, e kanë ndërtuar nga e para dhe kanë harxhuar 45 milion euro. Vetëm e vetëm për të thënë çdo të huaj që viziton Shkupin që ne kemi histori. Dhe ky teatr është ndërtuar në 45-ën. Dhe ka hedhë nga 2 miliard euro në qendër Shkupit po, vetëm për të ndërtuar histori, po, për të sajuar histori. Po. Ndërkohë tash ne e kemi historinë. Kemi nevojë ta shpikim, sepse është atje. Ky teatri thash vërtet është 70 vjet, do bëhet 80, po duhet ta lëmë të bëhet 100. Po e shembëm sot fillojmë nga e para. Ti thash duhet ta dish që edhe Shakespeare-i kishte Globin, po Globi 15 vjet jetoi. U ndërtua nga e para 300 vjet më vonë. Si mund ta lëmë ne, thash atë, ta prishim. Tjetra gjë i thash, ke qenë student përpara se të jesh mjek në Tiranë. Po. Dhe me siguri ke shkuar në teatr, po tha kanë shkuar. Dhe me siguri ti e mban mend, i thashë, njerëzit në Tiranë kur dilin në xhiro, xhiron e famshme që ajo ishte në kohë të komunizmit, shëtitja e darkës. Gjithmonë kur mbaronte thonin, kalojmë një herë ke teatri, shohim reklamat. Ajo ndërtesë, thash, përveç ka histori, ka një lidhje shumë fort shpirtërore me qytetarët. Teatri thash i ri, modern, i madh mund bëhet kudo tjetër. Ka sheshe sa të duash në Tiranë, qoftë edhe bulevard i ri, kudo. Po simbolika e atij teatri. Dhe në fund të bisedës i thash këtë gjë. I thash, unë e di që shumë kolegë të mi janë bullolle dhe duan një ndërtesë të re, nuk u pëlqen ajo. Meqense po krijohet teatri i ri i komedisit, ashtu dhe duhet sallë. Unë e di thash ata që janë kolegë të mi në teatrin kombëtar, ja kanë vënë syrin sallës parlamentit. Se mban mend që ishte edhe një projekt i Josefinës Topallit atëherë për të bërë parlamentin e ri. Dhe nëse do bëj parlamentin e ri, salla plenare ti kalon te teatri kombëtar. Po. Dhe unë i thash, a mund të lutem unë ty sot të më premtosh që kur ti ke teatri kombëtar te parlamenti, të dy sallat më japësh mua? Si teatri komedis, atëherë filloi të qeshte. Pse më tha mu? Është mark tregu, doktori. Coca-Cola nuk vlen për atë aq ujë dhe sheqer sa ka brenda. Po emër. Po ka për atë mark, për atë logo që kudo që ta çosh në botë bën emër. Ajo fasad nuk ka çmim, doktor. Nuk vlerësohet. Pse tregova gjithë historinë gjatë? Siç e thash, ai kishte ndërmend ta shëmte. Më dëgjoi dhe më tha, "Edhe është drejt." Po. Do ta shëmte edhe. Po, ashtu ishte, sepse tha, po, një ndërtesë vjetër, duhet një ndërtesë tjetër. Vjetë karton, jo, po, kancerogen, jo, historitë po, atëherë, po. Po, qa është rëndësishme, është që pas 5 minutash bisede, Berisha më tha, ti mund të kesh drejtë, në base duhet në thirur arkitektët, që të gjenë një zgjidhje për të arruajtur atë fasadë. Qa duhet të theme këtë? Kjo është përvoja ime, po kanë të tjerë përvoja kolegët mi. Kur Berisha nuk ka këthyre mbrapsht një artist që i ka shkuar me një propozim?
Në qoftë se nuk i kemi bërë mirë, ose ne ja kemi futur njëri gosht dhe tjetri patkojt, ose jemi zënë me njëri tjetrin, ose kemi qenë indiferent, s'kemi bërë asgjë. Si në rastin e statusit artistit, që s'është bërë fare, si në rastin e ligjeve të tjera, qoftë edhe ligjit për teatrin, që s'kemi marrë ne pjesë si artist në debat për të rregulluar. Ju trashtoi politika apo edhe politika edhe artistët? Në rastin e teatrit kombëtar, flasim për 2020-ën. Për 2020-ën. Pa dyshim që një pjesë e madhe artistëve kanë trashtuar kauzën edhe ky është turpi i tyre. Për mua ata kanë shkruar emrin e tyre në librin e turpit. Një nga ëndrat e mia është që ditën që do të rindërtohet teatri kombëtar ashtu siç ishte dhe aty ku ishte. Të më falin kolegët. Po duhet një listë. Mdhej, Kastrioz, le të jenë emrat mdhej. Edhe Robert Dernika i pari. Duhet ta ketë emrin atje te njerëzit i kanë firmosur për të shembur teatrin. Duhet jenë non grata në atë teatr. Ke firmosur për ta shembur mos shkel më aty. Shko te ai i riu. Atë ke dashur, shko atje. Te ai teatr duhet të ndalohen me statut të luajnë ata që kanë firmosur për ta shembur. Unë nuk them as ti Burgosim, as ti internem. Siç bën te komunizmi. Kuptoj. Unë nuk them as ti lëm pa punë, siç më kanë lënë mua pa punë. Kuptoj. Por në këtë teatr jo. Luajnë teatr tjetër. Përndryshe do të jetë një tallje e dytë e kauzës e mundimit atyre njerëzve 2 vjet e gjysmë me radhë për ta mbrojtur teatrin, qoftë në atë skenë ngjiten ata që kanë firmosur për ta shembur. Qartë. Ndoshta kemi smundje popullore, ndoshta fatkeqësisht kjo është e vërteta. Disa bëjnë kompromise, disa s'bëjnë. Me që jemi tek Berisha, apo lufton Berisha për kthimin e sovranizmit në Shqipëri, Kastrioz Çipi? Shumë e dyshim të duket. Apo është duke bërë në një skem tjetër për nevojat e ti politike të momentit? Deri tek sovranizmi nuk e besoj se për lufton Berisha. Konservatorizmi, sovranizmi... Disa teza konservatore i ka artikuluar, ndoshta për një pjesë do të tentoj të luftoj, por unë nuk e besoj se Berisha ka energjinë dhe i premton koha për të shpallur luftë globalizmit. Pra s'ka kohë biologjike, po thonë. Po e vetëm kohë biologjike, po ka kur je 32 vjet në politikë siç është ai, ke peshë nga mbrapa. Ke konsum. Ke kosto, ke konsum. Ke kundërshtar. Ke ca gjyle që të varen ke këmbët kur ecë. Ke bërë ca gabime në të kaluarën, ke bërë ca marrëveshje që s'duhet i bëje. Ke bërë një marrëveshje me Sorosën, ke bërë një marrëveshje me Edi Ramën në 2008-ën. Gjitha këto të kushtozojnë aksionin politik. Edhe marrëveshjen e 17 majit, një ditë më pas, më 18 maj, ka bekuar Berisha. Po, Berisha nuk ka folur për asgjë që ka bërë Lulizim Basha derisa erdhi puna te përjashtimi i tij. Edhe këto sigurisht janë kosto. Me mbështetjen e faktorit ndërkombëtar ishte marrëveshje e bekuar. Patjetër, të gjitha këto minuse Berisha i ka mbi supe, dhe unë nuk besoj se e ardhmja e Shqipërisë është Berisha. Në fakt unë nuk besoj se është asnjë individ e ardhmja e Shqipërisë. U prandaj pëlqej modelin zviceran, në vendin ku s'ka as president as kryeministër. Për të ardhur tek 7 vjet, për të ardhur tek kjo që sapo that, edhe ju e keni shkruar Vaclav Havel, thot mirë ai popull që ka nevojë për heroj apo për individ. Jo, në fakt e ka shkruar Bertolt Brecht në dramën Galileu, Haveli e ka përdorur. Haveli e ka përdorur, ka qenë imitim Brechtit. Populli e thirrri në emër Havel Havel dhe ai i tha mirë ai popull që ka nevojë për la fjalimin mes. La fjalimin. Dhe duhet të thënë ditën që ka vdekur Haveli, të majtët e djathtë me parti e pa partinë Çeki kanë mbajtur zi. Është interesant, e njëjtë qasje është me Alija Izetbegovicin në Bosnjë, kur shkon ditën e premte për t'u falë në xhami, ngrihen gjithë dhe i thonë hajde kalon rresht parë. Dhe i thotë ju i ndërtoni diktatorët me duar tuaja, thotë. Unë erdha i fundit, duhet të rija në fund atje xhami. Se ka marrë në shpinën e Zotit, këtu jam i barabartë me gjithë. Gjithë barabartë. Përse ju duhet ngriheni dhe të nësillni mua në rjeshtë parë, ju tha i ndërtoni diktatorët me duar tuaja. Pra qënë ka një smundje e përboqme kjo për te geografive, për te religioneve, për te gjitha këtyre. Tek vizita që po bën Berisha në për Shqipëri, dëgjojmë gjithashtu Ylli Polar dhe dikush tjetër i thotë të du më shumë se fëmijët e mi. Kjo ka qenë e tmerrshme për mua, sepse unë jam mësuar që këto gjërat i dëgjojmë nga elektorati socialist. Çfarë po ndodh me të djathtë? Duke filluar me atë zonjën që tha, "Duam as bukë, as ujë, as punë, vetëm ju mos u zini unitetin." Po. Pastaj me një tjetër në Vlorë që tha, "Jam e tërbuar me socialistën, kam 3 muaj që nuk marr asistencën, po votën asaj do e ja prap." Pastaj doli tjetra që tha, "Po të më thotë socialista, këtu do e varem." Do varem, po ishte ke pragu i video virale.
Pra, nga socialistët e pret këtë gjë, sepse vinë nga një trashëgimi komuniste e adhurimit në nivele patologjike të enverit, që i thoshin marsh nga ditët tona, vdisnin për enverin. Nga demokratët nuk e pret. Kjo të regon që diçka nuk po funksionon. Asë në kapin demokrat. Mos ka kalu virusi ne gjithë? Po pra, ai virusi 2008-ës, ai pikërisht ai virusi që unë bollë në 2008-ën, ai ka filluar të infektoj edhe kraun e djathë. Se nuk do të kishte këtë lloj idealizimi. Qoftë ata i tipi që gati i bindet fikët, ata i rat fikët duke përdirur basha, basha, basha dhe rat tokë. Pse duhet e adhurojmë neve liderët kaq shumë? Çfarë bëjnë këta lider përveç sa na shesin dhe na blejnë? S'bën gjë tjetër për ne. Tjetra gjë është që për mua vetë Berisha duhet të kishte reaguar në të gjitha këto raste dhe të thoshte jo, jo me këtë adhurim për individin. Kam dhe unë gabimet e mia në jetë, jam njerëz. Qartë. Po me sa duket, u pëlqen. Qartë. U pëlqen t'i puthin dorën. Ndoshta edhe nëse su pëlqen drejt për s'drejti, u vjen ëmbël. Në një farë mënyrë. Po u vjen ëmbël, u pëlqen, është e njëjta gjë, pra, sepse mua të mputi dorën dikush, unë do vjen në ciklet të madh. Dakor. I ka lindja këto përgjithsisht keni quajtur përfaqësimin e Shqipërisë, po shkojmë drejt fundit, kam edhe 2-3 pyetje të fundit së shpejta, sa më shpejt, sa më të përmbledhura, performancën e zonjushës Ronela Hajati, këngëtares, artistes në Eurosong, e keni cilësuar si një orgji debilo globaliste. A, orgji debilo globaliste e kam quajtur festivalin. Festivalin, Eurosong. Jo performancën e Ronelës, për mua është gjithë festivali. Gjithë festivali një orgji debilo globaliste. Po, po. Ndërsa, këtë performancën e artistes tonë, keni trajtuar me nota humori, me fjalë, kam menduar se është pjeshkë, po mund tjetë në një shalqi, sepse ashtu nuk mund tjetë. Si njëri që vini nga arti, nga kultura, nga çfarë po bën Shqipëria, cili është mesazhi i Shqipërisë që artistët tanë mbrinë në një grad që të shkojnë te ky festival i orgjisë globaliste, siç e keni quajtur, për të konkuruar në poshtërsi apo për të konkuruar në imoralitet apo në idiotësi, në qoftë se do ta quanim kështu me terma vulgar, çfarë po ndodh me këtë shoqërinë tonë, Kastriot? Nuk jemi festivali, në gjendje të prodhojmë ne artë e kulturë përveç të qenim banal. Festivali Europian, siç e quajmë ne, apo konkursi i këngës në Eurovision, siç e quajnë vetë organizatori, për mua nuk ka kurrë interesi që prej 30 vjetësh edhe më shumë. Sepse me globalizmin, dhe sidomos me futjen e celularit, dhe votimin me celular nga publiku, ka humbur sensi i vlerësimit të muzikës dhe i poezisë dhe interpretimit i performancës së artistit. Është kthyer në një garë idiote për klikime apo për mesazhe SMS. Për mua Shqipëria nuk ka asnjë shans ta fitojë atë festival, përderisa pjesa më e madhe e votës është votë gjeografike, sa nuk guxoj ta quaj gjeopolitike, po gjeografike. Votë gjeografike, nuk që kanë shanse, tenton tjetë gjeopolitikë. Nuk kanë shanse shqiptarët të marrin votat më shumë se sa, ku di unë, slavët, që janë një grupi madhë, një familje e madhe, me më shumë popuj, apo latinët, që janë gjithashtu një familje. Apo germanofonët, apo frankofonët, apo nordikët. Nuk kanë shanse. Shansi vetëm pse duhet të shkojë Shqipëria atje, është për të treguar që ne jemi shqiptarë. Ne kemi ca vlera. Krejt për të kundërt e asaj për cilin ekziston festivali evropian. Qoftë festivali evropian ekziston për të shabllonizuar, për të standardizuar shijet, për të shtyrë agendën LGBTQI, për të shtyrë agendat globaliste, kosmopolite, pra për të zhdukur çdo ngjyrë kombëtare, çdo ngjyrë folklori. Ju mendoni se ne duhet të ishim aty pikërisht për të përcjellë mesazhin? Absolutisht po, për të bërë kartolinën e Shqipërisë. Këta jemi ne shqiptarët, punë e madhe na votoni s'na votoni. Rëndësia që u pam nga një audiencë, aq sa e ka audiencën, aq milion sa ka audiencë festivali, madje ka mundësi të bësh edhe një videoklip turistik. Nuk ka rëndësi të më tregosh kofsh, s'm ka rëndësi të më tregosh gjinj. Po sa toj mund t'i shofësh kofshët e gjinjë ka kushdo. Internet kushdo. Ka pa marrë më sot është pa para. Është pa para, kofsha. Ajo që ti duhet qosh atje është pamjet e bukura të Shqipërisë që ça shërbesh si vitrinë për promovimin e turizmit atë festival. Po. Dhe originalitetin e folklorit tënd, e muzikës tënde tradicionale,
natyrisht orkestruar me stilin dhe me ritmin e sotëm, se mos po them të çojmë Çelo Mezanin atje. Se më thonë dikush, më del dikush që më thotë që ti do të na kthesh 100 vjet mbrapa kohë, nuk dua këtë unë. Fatos Qerimin, të kishim çuar atje, do na kishte profesuar 1000 herë më mirë. Fatos Qerimi është një muzikant i madh, i jashtëzakonshëm. Po pse është i madh? Sepse përveç është i mençur dhe i talentuar, është e njohur shumë mirë i folklorit. Dhe nuk ka nevojë ai të bëjë marrëzira. Dhe nuk ka nevojë ai të tregoj kofsh edhe gjinj. Ka nevojë të marrë klarinetën dhe të ta bëjë të qaj apo të qesh klarinetën dhe bashkë me të edhe publikun. Nuk çojmë Fatos Qerimin, çojmë dikë tjetër, Çrëncika. Ka. Çojmë Dazarin, çojmë Elina Dunin, ka artist sa duash Shqipëria. Alban Ramosaj, Alban Skënderaj, sa duash, po Çrëncika, Rëndësika që kur ta dëgjoj unë këngën, të më duket shqiptare. Të ketë një copës Shqipërie brenda. Po ndryshe pse po shkoj? Ose erza Shqipërie. Pse po shkoj? Unë se bëj dot më mirë se sa ata. Është e njëjta gjë, shikoj. Shqiptarët kanë tentuar në fillim viteve 90 bëjnë filma policor, filma me gangster, qesharak. Po. Nuk e bën dot ti se s'ke as kapital. Po. Para. As teknologji, nuk ke as shoqërin për të bërë ti ato filma që shikon në Amerikë. Po. O bëj filmin tënd, dhe me aty ke shanse të marrësh edhe palmën e artit dhe Oscarin. Ose do ngelesh jashtë, si një idiot kopjac, një budalla. Po. Mban mend që në vitet 90 në Shqipëri ka pas festival të muzikës rap. Pra ka shumë muzikantë rap kishte Shqipëria në vitet 90, sa u bë festival në Durrës. Por rapi ishte një fenomen në atë kohë që edhe në New York nuk e dëgjonin të gjithë, se un kam jetuar ca kohë në New York dhe e di. Ishte një fenomen që ndodhte në Brooklyn dhe në Queens. Më falë, dhe në Bronx. Pra në gjysme në New Yorkut, asë New Yorku i gjithë nuk ishte i Brooklyn. Vije në Durrës festival muzika rap, pse morë zëtëri? Pse duhet të bësh? Edhe këtë smundje nuk e kemi vetëm ne. Qartë. Se po shikoj që ka Italia. Tani, tre edicionet e fundit fitonin persona LGBTI. Tash, kjo smundje të rastësi. Të tre janë me një print të huaj. Edhe kjo smundje të rastësi. Dhe po ti dëgjosh këngët, të tre largohen totalisht nga intonacionet tipike, nga ritmi tipik i muzikës italiane, i kancionetës famshme. Mos ndoshta ka bërë Italinë famshme në botë. Mos ndoshta artisti ajon se e ka kuptuar këtë trend dhe ka shkuar ti bija sa i gjës pra, për t'i treguar që un jam si ju. Po mi pra mirë, dakord, po nuk e shanse të fitosh kështu pra. Pa nuk fitohet. Dhe rezultatet e tregojnë këtë gjë. Dhe ju kthyen bumerang. Se pse ka Ronon Ishliu diferencë me tjerët? Kaq e thjeshtë është. Ronon Ishliu është origjinale. Është autentike. Qartë. Duke qenë i turmës, ti nuk fiton dot në turmë. Se turma ka grupime të tjera më të mëdha, siç e thash, slav, latin, nordik, anglosakson. Kastriot, për të shkuar drejt fundit të bisedës, unë të falenderoj për bisedën, kam një pyetje të fundit që shpresoj të ma përmbledhësh sa më shpejt. Organizata Open the Books në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka kërkuar të hapen llogaritë dhe ka zbuluar se 1600 shkencëtar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që merren me studimet shkencore dhe me mjekësore janë paguar nga kompanitë farmaceutike me mbi $300 milionë. $300 milionë të paguar për 1600 shkencëtar, pjesë e të cilëve është dhe Anthony Fauci. OBSH-ja është një organizatë që njihet për lidhjet dhe financimin që merr nga Bill Gates. Në shtator that se po bëhet gati një pandemi e madhe. Për çfarë duhet të përgatitemi? Çfarë po na pret ne, popullin shqiptar dhe njerëzimin në vjesht dhe a kemi mundësi të bëjmë diçka për ta ndaluar këtë? Shumë shkurt, të lutem. Po, atëherë shqiptarët nuk kanë nevojë të dëgjojnë prallet e mia apo të tuat, mjafton të shikojnë ato që kanë nxjerrë vet Klaus Schwab, lideri i Forumit Ekonomik Botror, videon e tij të famshme, 2 minuta video është, e vitit 2016, që thotë, ju nuk do të keni asgjë, por do të jeni të lumtur. Nuk do të keni asgjë në pronësi, që do të thotë, do keni as makinë, as shtëpi, asgjë. Shqiptarët duhet të shikojnë shenjat sepse shenjat janë aty. Po vjen një kohë kur këta po e quajnë transhumanizëm. Klaus Vapi me shok, pra kur njeriu nuk do të jetë më tërësisht njeri. Agenda 2030-2025. Do të jetë kontrolluar nga teknologjia. Inteligjenca artificiale. Njeriu do të nënshtrohet çdo trajtimi shëndetësor që do qeveria, pra trupi jot nuk është më i yti. Vendos qeveria me ty. Është i OBSH-s. Po.
Njeriu do të kufizohet gjithmonë më tepër për lëvizja, nga një anë me justifikimin që ka pandemi, mbrojmë nga pandemia, po këto do ta kthejnë në mënyrë jetese, do ta bëjnë të përditshme, nëse nuk ka realizim. Mos ne jemi bërë pak paranoiak, kastriot, apo ti themi njerëzve që kjo nuk është paranoi, as fantazi, as konspiracion. Ah, pra, na pret vërtet diçka e tillë? Po ta e kam thënë. Bill Gates e ka thënë. Pra njerëzit mund ta shkojnë ta lexojnë atje. Patjetër. Bill Gates thotë nuk mund të konsumojmë më mish. Po. Sepse baktit në gjithë botën, pra lopët delet dhit, po në ndotin me disin. Bukur. Që tulim taksën e karbonit në atmosferë. Dhe do shesim mishin artificial. Po, do shesim mishin artificial, që do të prodhoj Bill Gates, unë edhe ti nuk e prodhojmë dot. Pa, i po e prodhoj. Pastaj nëse vdesim, e po tani, vdesim, njerëzit janë të konsumueshëm, janë të sakrifikueshëm për elitën globale. Të vdekshim imi gjithë, por edhe ata. Por ne imi të sakrifikueshëm, ne imi expendable, është në anglisht termi. Po. Ne mund të sakrifikohemi për hir të agendës. Po. Po mirë, ku ndryshon komunizmi? A në thatë bëjmë sakrifica të ham me luk druri, se do vi një ditë që do ham me luk floriri? 25 vjetë komunizmi pam, nga luk e drurit përfunduan pa luk hiq. S'kishim që hanim në vitin 90, jo më të hanim me luk floriri. Përse duhet pranojmë ne këtë komunizm 3, që është globalizmi? Pra, me dhe me këtë mbrojmë me disin nga karbonit të vdesun urije. Të heqë doru nga komforti im, ndërkohë që s'ka asnjë bazë shkencore që rritja e dioksidit karbonit nga 0.039 në 0.04, se kaq ka ndodhur në 130 vjet, rritja e karbonit. Hajde po pranojmë që ka rritur dhe me 1 grad temperatura e botës në 130 vjet, nuk ka asnjë impakt as mbi jetën e bimëve, as mbi jetën time dhe tënde. Po. Ndërkohë që ka pasur periudha më të nxehta dhe më të ftohta historia e botës. Pse duhet pranoj unë për paranojën tënde, jo për sigurinë tënde, po për paranojën tënde që unë mund të kem bartës i një virusi, unë shkatroj lirinë dhe jetën time, që ti jesh ti më i mbrojtur. Jo më nëse trin, qofse ti mendon që është një virus që ty të shkatron të merrem qaf, mbaj maskë ti, mbyllu ti në shtëpi, mos puno ti. Dhe më lër mua të vdes. Unë nuk vazhdoj të punoj, unë dua të vdes, unë s'dua të vaksinohem. Për të njëjtë logjik, ti beson që nuk ka dy gjini, mashkull femër, po ka 200 gjini. Se 65 i njohin universitetet amerikane sot. Po. Pra unë nesër mund të çojmë dhe të them un kam shpikur një gjeni 3. Hajde ma kundërshtoni mua që s'është gjeni ajo. Po. Unë them është gjeni ime. Po. Deri këtu unë ta pranoj si liritë individit. Po. Po ti s'mund të vish të më vesh kushte mua, se si duhet jetë kodi i familjes? Po. Ti nuk mund të vish mua të më vesh kushte se si duhet rritet fëmia im para 4 ditësh në ditën botërore të familjes. OKB-ja në Tiranë nxirrte një manual me 7 pika. Si të rrisim një fëmijë feminist? Po kush të thotë që unë duhet të rris fëmijë feminist njërë? Unë duhet të rris fëmijën tim inteligent, të ketë parimet forta moralin, kuptimin mos dojtë vjetë, mos dojtë sundojtë tjetrin, mos dojtë vrasi, mos dojtë bëmë mëkatet që e pranon çdo fe që janë mëkat, dhe të mësojtë demokracinë, të mësojtë çashliria. E para kjo. E dyta, kush të thotë ty që unë duhet që ti fëmijës tim të mësosh që nuk ka dy gjini, po ka 200 gjini? Të vazhdojmë tej këta në çdo gjë që thonë, njësoj si komunistët e kanë gënjeshtër, premtojnë parajsën dhe në japin ferrin, në japin skëterën. Qartë. Në çdo gjë që thonë. Kjo është e vërtet, Kastriot, unë dëgjoj shumë njerëz që shkruaj në fakt, i shohë dhe në rjetet sociale, tashmë që kanë kuptuar çdo gjë thotë, ne u vaksinuam, se kishim hallë, po na nxorën nga puna, do na ngordhin kalamajt për bukë. Ajo që pritet të vi, që njerëzit ta kenë të qartë. Ka patur prindër që kanë sakrifikuar jetën e vetë që të rrojë fëmia. Po. Ka patur prindër që janë gati të vdesin vetë që të hapë bukë dhe të ushqehet fëmia. Ka prindër që janë gati të japin veshkën, mëlçin, jetën, shpirtin dhe gjithë shka kanë, vetëm që të jetojë fëmia. Por, si do t'i bindim njerëzit të kuptojnë se nesër nuk do ta mbrojnë më fëmijën e vet dot. Ne të dy punojmë në media. Kemi përgjegjësi publike për qendrimet tona edhe për detyrën tonë, sa mirë e bëjmë detyrën tonë. Ne duhet vazhdojmë të informojmë. Dhe ne duhet të flasim me çdo që takojmë. Sado që të lodhemi, sado që të na thonë që ja fut kot, je idiot, je psikopat, je delirant, shef ëndra me komplote. Ne duhet ta vazhdojmë këtë rrugë. Rrugë tjetër nuk ka. S'ka rrugë tjetër. Jo, nuk ka. Tjetra është në shtrimi. Ta pranojmë. Unë këtë s'dua ta pranoj. Nuk e kam dhe aq hallin tek vetja se nuk jam fort i ri sot, po kam një fëmijë dhe unë nuk dua t'ja lë botën fëmijës tim më të keq se sa e gjeta unë. Boll të keq e gjeta unë në komunizëm kur erdha.
Beson fëmija jo tek teoritë tua, Kastriot? Në një farë mënyre, sepse fëmi tanë po I rritë sistemi, po I rritë interneti, po I rritë shkolla, ajo që folëm shparë, po I rritë ky sistem. A do të na fusin luftë me fëmi tanë? Nëse ne nuk komunikojmë me fëmijët, po. Mund të hymë dhe në luftë me fëmijët tanë. Fëmijët tanë do të huajzohen, pra do të alienizohen, do të bëhen kaq të huaj për ne, sa do jenë armiq tanë, denonciatorët tanë, spionët tanë nesër. Dhe mund t'i humbasë. Dhe si mbrojmë dot. Po. Siç ka ndodhur, ka një dramë brillante Brehti, kryqi I bardhë, për fëmijët që spionojnë prindët. Sepse janë indoktrinuar. Në qoftë se nuk komunikojmë. Unë fatmirësisht komunikoj me djalin tim, I kam hedhur një sy dhe librave të shkollës, edhe këto çështje të mjedisit e të klimës, I kam ulur, I kam biseduar me të. Natyrisht jam munduar t'ia shpjegoj me fjalë të thjeshta sepse formimi I tij ka qenë I tillë, ai është ende adoleshent, është ende 16 vjeç. Por unë mund të them një gjë që kur unë kam dalë në protest kundër maskave, kundër shtetërrethimit I mbir ka ardhur me mua. Bukur. Interesant. Siç vinte edhe në protestën e teatrit. Qartë. Pra këtë detyrë duhet ta bëj çdo prind, çdo shqiptar, çdo njeri. Patjetër të shpëtoj fëmijën e vet. Duhet të shpëtoj fëmijën e vet sepse kjo është histori serioze dhe nuk është histori me paranoja dhe me ëndra. Është një agjendë e vërtetë. Po ndodh. Që po ndodh dhe nuk mëshiron askënd. Kastriot Shqipi, unë të falenderoj për bisedën. Ishin shumë njerëzit që na ndoqën, miq që na ndoqën, ishte bisedë e këndshme. Kemi për një orë 30 minuta gati në transmitim bashkë, të falenderoj për kohën e vyrë dhe të shmuar, dhe për bisedën e sinqertë, shpresoj të jemi në të tjera biseda për tjera zhvillime të rëndësishme. Unë të falenderoj për ftesën, se më dha rastit të flasë lirëshëm hapur, pa doreza, pa maska, për atë që unë besoj, që janë shqetësimet kryesore të kohës, dhe do doja që pse jo të kthesha në këtë studio, po mundësisht me debat. Patjetër. Kemë nevojë të godasim fort në duel me argumenta një kundërshtar. Patjetër. Do ta bëjmë këtë sapo të bëhen gati studiot e reja. Përshëndes, falenderoj. Nderuar teleshikues, ju falenderoj gjithë për interesimin e lartë që keni treguar. Ju falenderoj për vëmendjen dhe kohën tuaj të çmuar. Ju nuk është se ja jepni kujdo një orë apo një orë e gjysmë për një bisedë politike apo një bisedë të këti formati, sepse njerëzit sot janë më shumë tek showbizi, janë më tepër tek histori të rozë, por kjo të rigon që ka ende njerëz që janë të interesuar të kuptojnë se çfarë po ndodh me ta, çfarë do të ndodh me fatin e tyre, me fatin e vëndit, me fatin e të ardhmes fëmijëve tyre, të gjithë ju që na keni ndjekur, apo që do të na ndiqni më një herë pasi ky transmetim të përfundoj transmetimin live, të gjithë ju që besoni I bini dakord me kontentin, me përmbajtjen e këtij emisioni, mos përtoni, bëhuni aksioner tek përhapja e mesazheve, çojani videon të tjerëve, çojani emisionin të tjerëve, ta dëgjojnë edhe ata të cilët nuk e kanë dëgjuar për çdo lloj arsye, mund të kenë qenë në shëtitje, mund të kenë qenë të angazhuar me çështje tjera. Bëhuni të gjithë bashk, sepse të gjithë bashk mund t'ja dalim, veç e veç nuk ja dalim dot. Ju falenderoj për vëmendjen, ju përshëndes të gjithëve, shpresoj të qihemi shpejt bashkërisht ditën e martë në orën 20 live këtu në Pult 7 në NTV Televizion, ju mund të ndiqni gjithashtu në rrjetet tona sociale, si që thasht në fanpage-in e NTV Televizion, ku mund të bëni like apo follow që të ndiqni, në Krashnik Osmani fanpage, në Pult 7 News fanpage gjithashtu dhe në faqet tona në YouTube, NTV Televizion në YouTube dhe Krashnik Osmani në YouTube, ku ju mund të bëni subscribe dhe të njëni me materialet që kemi folur në të shkuarën, por dhe me ato që do të vim në të arshme. Bashk në të mjë personë.